Ndëruar të rishikues së mirëmbrëma. Erion Veliaj, pasi dorë nga spitali, mblodhi një grup adoleshentësh, ulë në vendet ku ulën antarët e këshillit bashkiak, edhe të mëngjirtët dhe të djathët, ulën në atë vend, po aty ulën adoleshentët. Dhe u foli gjere gjatë për drejtor të ajdut të bashkisë. Ja disa pjesë të deklaratës, ti ndjekim. Kam pas një sfidë me shëndetin, tim personal, kam pas një sfidë me shëndetin e kësaj organizate që drejtoj. Disa do duhet largoheshin nga organizata, sepse është më rëndësishme se sa një ose dy persona që mund të kenë probleme me ligjin dhe duhet t'i zgjidhin, por teksa zgjidhen ato probleme, na duhet që organizata të vazhdojë përpara, që puna të vazhdojë përpara. Pavarësisht se unë besoj në pafajsinë e kujdo, derisa drejtësia të provojë që ka një problem, unë besoj që njerëzit duhet zgjidhin këto probleme pa e ulur ritmin e organizatës. Dhe kjo është arsye pse disa njerëz duhet bëjnë time out. Ne kemi sistem auditi, po unë besoj që ne duhet vëmë sistem për konflikt të interesit. Duke besuar që në totalin e vet ka bërë punë të jashtëzakonshme, po nuk është perfekt. Dhe duhet t'i japësh kohë njerëzve të sqarojnë problemet me drejtësinë, ndërkohë që organizatës duhet t'i japësh lirinë që të vazhdojë të ecë përpara. Ky nuk është një vend që ta fal kollaj sukses. Ka disa njerëz që harrojnë çdo punë që është bërë dhe për një anomali janë gati të zerojnë gjithçka. Pra, si që ndoqët, në nga sinkronit ne kishim, Lari nuk a ditu gjithë fare për drejtorët e ti. Po fare, që kanë vjedhu bashkin. Duke u vetë shpallu në këtë mënyrë, se duke mos ditur asgjë, ty vetëm budolla do t'jesh. Që të mos kuptosh asgjë, që gjithë ku pola. Të mos di asgjë. Pra, është më mirë në këtë rast të shpallesh shejtan budolla, se sa të mendojnë që ti je hajdut. Adoleshentët që dëgjonin dhe nuk kuptonin që kredit, pse po i dëgjonin këto gjera? Dëgjonin gjera shumë të arbitrme dhe ata thoshin pse jemi këtu, ku jemi këtu, shikonin të arbitur dhe të trembur njëkohësisht. Herës, tha si stash, do më thënë, e ikni vëmend dhe qeshni, nga trembja kalonin një qeshje. Nga ana tjetër media shqiptare ka marrë një drynë të madh, një kyç, dhe e ka kyçur situatën. Situatë. Kishte edhe një kolegu ynë që në ditën më të keqe të mundshme që ndodhi kjo, iku jashtë. Larkë, si çikin larkë këta. Për çe kontinentit. Për të folur për këtë pjesë, në këtë pjesë e emisionit, në një pjesë e rëndësishme besoj, për këtë mënzyrë që ka ndodhur në Bashkinë e Tiranës, kam në studio Ola Xhama, gazetare drejtuese e KRN-s në MCN TV. Ora do në falë se vazhdimisht të tresim tani, sepse gjarjet më dha ka në këto pikë dhe ti do t'jesh. Mbrëma jule. Faleminderit. Ardhan Hoxha? Faleminderit, Zoti Hoxha. Andi Bushati, Neritan Sejamini, faleminderit shumë. Mbrëma. E tha shumë Sejamini, se Bushati nuk e thot fare. Edhe. Tani e ka deleguar e. Balancoj me ka deleguar e, thua ti, ndaj përmën të dyun, të mbërmën dhe ty dhe këte, edhe e thot njeri. Mirë bë, se dhe ti si Erion Velia, repetitiv e bërë. Të thua të bëja. Tani, në lidhje direkte, do tjetë Berind Kliqi, ish deputeti partijës demokratike, një nga njërës të rëndësishëm të kësaj partije. Të rithemelimit, temi me mirë Berind se sa të partijës demokratike se Luli që kërkon veting politik të madhë, si që këtë më në re, veting politik, thot ditë natë, edhe në shpi, thonë, shehendra, dhe tremben të afërmit, kur e shikojnë se fletë për qartë dhe thotë veting politik, po pa përmendur asë një emër. Për shumë, asë një kja, asë një fjallë për Erion Veliun, a i dhe gjithë partijë e ti. Me kjera fjalla, se ne kemi kritikuar Belini shumë ashpër për fushatën. Edhe gabim kemë. Jo, unë mendoj që fushata Belini dishe si që kam thënë atere, po është momenti që ta lëvdojmë për kurajën që ka të reguar, se i vetëmi Belindi e shtoj. Që ka këmgullur, që po këmgull, që ka rëbëlluar presionet dhe që ka bërë do shtë një gusë pa barabartë. Dhe besoj se me këtë që ka bërë është rritur si politikan. Po, pa dyshim, po mund t'i kënë thënë atyre që t'jemi të dërshëm. Por vetëm për autobuzin,
Unë këtë nuk e di pasaj se i kanë thënë apo jo. Mund t'i ketë thënë fol vetëm për autobusin, pa lek dhe i ka fol është gati. Por studio kemi qënë kritik. Mos duhet gjese... Në mënyrë të merituar, tani po themi që në mënyrë merituar duhet lëvduar. Jemi të mirë kuptuar, tani po të lëvduar në sotë se ndrësha kemi bërë dhe në një gabim. Sepse vërtet, jo vetëm që ka bërë, po ka dhe një gjë tjetër. Aktet të tila kurajoze në Shqipëri janë të pakta sot. Tani ti do të shikon se çfarë ndodh me median, shikon çfarë ndodh me politikanët, dhe ne do shikojmë se kush flet dhe kush nuk flet. Po do të dhe ke për ta parë që është një heshtje varri po. Ne jetëm përgatitë figurat e rëndësishme, më të rëndësishme të vendit mua, njëri pas tjetrit. Ti pse ata, pse s'kan folur? Do t'i vëmë me radhë aty, siç përmenda unë Luli Bashën tjetrin. Me radhë, ata s'kan folur. Nuk vetë se kanë dhe halle të mëdha, halle të tjera. Tani Belin ne do flasim bashkë në një grup pyetje që do kemon për ty. Që të mos betet edhe si politike, sigur është ti e njeriu që je marr edhe politike, njëri politike sigurisht, po je marr gjë. Jo, kisha vetëm një diçka të shkurtër në lidhje edhe me ndërhyrjen e Sejaminit që sinqerisht e falenderoj jashtë masë, shumë shkurt. Për të thënë dhe diçka në lidhje me shpeshherë me garat elektorale që ndodhin ylli në Shqipëri. Nuk ka qenë lehtë për mua rezultati, përtypja atë rezultat që nuk më përkonte me situatën në terren. Me njerëzit e thjesht kur i takoja, nuk ka qenë lehtë situata pas 14 majit, dhe po thuaj në 100% rasteve kemi parë shpeshherë që kandidatët që humbasin një palizjet zhduken nga skena dhe i japin fund rivalitetit politik apo betejës politike që kanë nisur. Kam dashur t'jap një model ndryshe, pra unë kam hyrë në një betejë politike 14 majit, kam padur prej vitesh kritikat e mia dhe denoncimet e mia publike në raport me kryetarin e bashkisë, dhe nuk doja të isha dorë dhe këmgulla dhe për fatë mirë përgoria dhe proj dhe kemi një loj rezultati dheri tani, edhe pse unë jam i pak nashur me punës pakut, të them troç, okay. Por të pakëtën është hapur ku t'je Pandorës. Pra do duhet t'japim dhe një mesaj që nuk lehet beteja politike nëse unë bet një proces gjedor, do duhet vazhdosh nëse i qëndron një kauze, kjo është ideja. Kja, do t'jemi tani pas pak minut e shbesoj. Zoti Bushati, Zoti Sejamini, çfarë mendoni për këtë reagim që ka bërë kryebashkiaku? E dëgjuat ju tani, unë e vura aty e vendosa, foli ai aty e të fëmijëve, në dreshendve dhe me thëmë, dëgjuan dhe ata, pasi kanë rënë në nëndë drejtorë, këtë foli aty, e dëgjuat. Bushat? Peti këtë skenë besaj. Po, e pash dhe ajo që më bëri më shumë për shtypje, ishte sindroma e dutit që në njërë instiktive del me një. Ku duket sindroma e dutit? Këtu po flitet që janë vjedhë mbi 20 milion euro. Kanë kaluar nga para publike ke firma që ata kishin ngritur për të grabitur. Dhe si e përshkruan Erjon Veliaj që dëgjuam? Një anomalie vogël, thot, mund të prishi gjithë imazhin e suksesit. Pra, vetëm një hajdut që luan me shifra kolosale, 20 milion euro mund t'i duke një anomalie pa përfilshme. Dhe dyta, kjo nuk ka të bëj me shifrat, ku duke tjetër sindroma hajdutit. Ore mirë, t'u kapën këta drejtorët e 5D-s, po mos vidh shprejen e Ramës më që hanë kumbla dhe darë dhe në baskurizit tim, pra të thua që s'dia gjë, e kupton e da, unë s'dia gjë, gjej një mënyrë tjetër për dalë në publik për t'ju justifikuar. Edhe këtë e mërë të gatshme. Edi Rama thot, tu jam bërë punë të mira, apo disa njerës mundet kemë bërë në izullum poshtë, dhe kjo këtë linjë mbajti. As këtu nuk u mundua pak kreativitet të gjente në alibi. Këto ishin dy gjërat që mos zgjatem shumë që më bën përshtypje ke reagimi kryebashkiakut. Që nuk kanë lidhje me thelbin, ë? Po. Si jemi? Me që na pyete për këtë. Ti si e mendon këtë? Politikanët nxjerrin karakterin e tyre dhe duken kush janë në momente të vështira, kur përballen me sfida, kur përballen me fatkeqësi, kur përballen edhe me gabimet e tyre. Dhe ka shumë politikanë të cilët ju kanë ndodhur probleme të mëdha në karrierën e tyre, po mënyra si kanë përballuar i ka bërë më dinjitoz, i ka rilindur. Dhe ajo që Zoti Velia nuk ka kuptuar ishte që ajo që prisin qytetarët prej tij sot ishte të tregonte dinjitet. Sepse për sa i përket se çfarë mendojnë qytetarët, Zoti Velia çdo gjë thotë, nuk kem poshtë dot për shtypin e përgjithshme se çfarë ka ndodhur bashkinë e Tiranës. Dhe Zoti Velia mund të ishte sjell krejt ndryshe, mund të thoshte vetëm dy gjëra. Ndjeje keqardhje
për këtë që ka ndodhur. Jam dhe unë përgjegjës pa diskutim fare, por unë nuk jam pjesë e kësaj skeme korruptive. I bëj thirrje drejtësisë të hetoj, i bëj thirrje drejtësisë të hetoj Bashkinë Tiranë, ne jemi të gjithë të gatshëm dalim para drejtësisë. Deri në atë moment ne po vazhdojmë punën tonë. Pra nëse zoti Velia do të thonë diçka të tillë apo një variant të tillë, do të treguar dinjitet dhe do të treguar bile shumë njerëz që dyshojnë tek ai do i kishte vënë në dyshimin e dyshimit, do thoshin mos po ja fusim kot, se ndoshta s'ka që fare i përfshir, kurse me këtë gjë që bëri, po të shikosh, është një përpjekje e vogël për të çerë. Çfarë thotë ai për shemb, po ta marrësh, se do ti marrësh, duhet të kuptosh një gjë që kur zoti Velia i bën një deklaratë, e ka shkruar 100 herë. Pra nëse ne diskutojmë, ai e ka shkruar 100 herë. Dhe po të shikosh aty ka disa gjëra, për shembull ai thotë 1-2 persona. Në fakt janë ndërtorë të përgjithshëm, nuk janë 1-2 persona. I quan koleg. E para punës ata nuk janë kolegët e kryetarit të bashkisë, janë varcat e tij, ai është politikan, ata janë administrator. Yeah. Nuk quhen koleg. Në një moment kur gjithë Shqipëria po i mban për hajdut me të drejtat e padrejtë, këy quhen dhe koleg. Pastaj nuk thotë që i kanë pushuar nga puna, po përdor një shprehje anglisht time out. Time out është pushim në basketboll. Pra i ka lënë një çik pushim. Që atë që dalin ata për. Domethënë, ky lloj trajtimi. Në një minutë fuzohet prapë. Ky lloj trajtimi që ky i bën çështjes, po ta shikosh se fjalët i ka zgjedhur, është një fyrje në dinjitetin tonë si qytetar, sepse ai mendon se ne e fakt, kështu nga ka marrë. Do më thënë, aji nuk po mbrohet. Unë e marrë fyrje personale, sepse thash, unë presë nga kryetari i bashkisë, po e marrë për të ndershëm. Unë po mendoj që aji ishë ndershëm. Thell, nuk e mendoj. Por po e them publikisht mendoj se ishë ndershëm. Dhe presi të tërgoj pak dignitet. Kurse me këto budalike, që thot, aji ose nuk kupton fare nga politika, është vetë budala, ose mendoj që ne jemi gjithë idiot budalenjë dhe mund thot gjërat të tila dhe mund të vazhdoj. Edhe njëherë, politikanët dallohen në momentet vështira. Dhe shumica për të kënë shqiptarë, momentet e vështira gjithmonë kanë dështuar. Zotë Jorgja, ti e ndoqi këtë me fëmijët, me këta? Me fëmijët. Ne, adoleshentët ishin. Ndoqja, ishin dhënësës e ekselencës dhe gjimnazit që mërstaf. Ekselencë, dhe po të shikoj, ishin një tufë, du më thënë, një grup në dhënësës të zgjedhur. U abitin ata. Të cilët ishin të knaqë që ndodheshin. Se ishin aty? Në ambientin... Po të fashin, mishë abiteshin. E këshili bashkjak, pra parlamenti i kryqytetit, dhe që kishë përbal në kryetarin e bashkis. Pra ta ishe i event, sepse adoleshenti e nëta. Dhe e kanë arritur sukseset dhe ata ishin si në dhënësit më të mirë të shkollës. Kështu që ata ishin duke festuar një event. Njeriu që ishte për balë tyre, nuk ndodhe një të situatë. Dhe, dërsa ata ishin aty, si në dhënësit më të mirë të gjimnazit që mërstafa, pra që kishin mundësin të shkonë në parlamentin në kryqytetit, kreu i këti parlamenti, pra të kryqytetit, ishte në një situatë tjetër. A ju fliste disa adoleshentve, për halën që unë jam i sigur që ta se kanë marrë vese për që apo fliste. Pra i kishte zgjedhur të qonte një mesaj opinionit publik, medias... Paka shumë ata nuk është se kuptojnë. Kundërshtarëve politik, pra ai kishte zgjedhur një edhe kishte bërë me kaste, gjë. Sepse ata as mund të kundërshtonin, as mund ta pyesnin. Pra ai kishte një sfond shumë interesant, ato ishin gjithë nxënës të shkëlqyer, të veshur mirë, të qeshur, të lumtur. Thash pra ata ishin në një ambient festiv dhe ky ndërkohë që aty nëpërmjet atyre nxënësve që nuk bënin asnjë reagim. Unë thash, mbas ata s'e kanë kuptuar se ata nuk kanë asnjë detyrim të ndjekin se çfarë ndodhin zhvillime politike në atë moshë janë. Dhe ky kishte zgjedhur disa fjalë që ishin vërtet shumë interesante. Interesante ata u habitin. Ja, Ola, se do ta citoj disa rreshtje që janë shumë interesante. Mënyra se si, domethënë edhe terminologjinë që ai zgjodhi. Ai thoshte, si çdo organizat, ashtu si organizimi njeriu, Organizmi njeriu ka sfida veta. Pyetja është si ti adresojmë sot këto sfida? Duheniste. Si ti adresojmë thoshte sot këto sfida? Sot e kam nisur ditën me një takim ku morëm vendimin për largimin e disa kolegëve tam, sepse organizata e madhe është më e rëndësishme se një apo dy persona. Pra, ata janë burg ndërkohë ai thotë morëm vendimin ti largoni. Mi ka larguar spaku ata, ka morë punë gjykata e posaçme. Ti s'ke çfarë largo po deshë mbaj. Ish drejtori i tatimit Berisha ka mbajtur një vit e gjysmë në detyrë, po ai ishte arrest shtëpie me vendim. Ky thotë ne i larguam, ata janë burg. Ti si ti largosh, si ti mbash? Si ti kesh kolegë, si ti kesh? Dhe vim te pjesa tjetër. Gjigja ai thot që këta janë të pafajshëm derisa të ketë një vendim gjykate. Dhe ata thot personalisht duhet të zgjidhin problemet me drejtësinë. Pra nuk vet pavarësisht se çfarë thuhet, fare ai thot ta kanë një problem me drejtësinë. Ne thot jemi mbledhur sepse duhet të riformatojmë skuadrën.
Në fakt aty nuk ka rënë skuadra. Qartë. Ka rënë drejtim. Do diskutojmë tani, do diskutojmë tani. Jo, se jam se do fut Olis, nuk do t'i jap të drejtën. Ta mbaroj se sepse kjo do jetë habitur vet nga kjo që ka parë. Ola, që tani dhe fjali i fundit, ta mbyll tek. Ja habitur nga kjo dhe po pyes Belindin. Apo do të thuash ti diçka? Jo, doja të analizoja një tjetër fjali të deklaratës së Zotit Velia, që ja ve fajin sistemit për mirë menaxhimin e konfliktit të interesit. Ne kemi thot një sistem të brendshëm auditi, por duhet të forcojmë edhe të punojmë edhe për të kontrolluar më mirë konfliktin e interesit. Tani kam punuar institucionet e huaja ndërkombëtare për konfliktin e interesit me Bashkinë e Tiranës, o nuk kam punuar me asnjë bashkinë në vend. Po mira euro janë vetë korrektore. Faktin e integritetit edhe për shumë gjëra. Do të merremi me pyetje direkte për këtë vetë korrektim. Por nga kjo? Edhe një vrasës mund të thotë më falni thot pasi vret, unë do vetë korrektohem tani. Por nga kjo unë kuptoj këtë gjë. Të marrë të vitesh 5 milion euro dhe unë do ndihesha fekal. Prit. Për atë fajësia është vetëm konflikti interesi, kjo është kilia e barazisë të tendera. Jo, tani u vetëdicova për diçka. Mbaroj ora, lutem. Ora mbaroj, e mbaroj. Po, shkoj, tani bëri përshtypje një gjë, do ta them këtë gjë. Se nuk e kisha kapur unë. Këta janë zonës ekselente që i ka çuar shkolla tek Zoti Veliaj. Tani ne i çojmë fëmijët në shkollë për të edukuar, ne i çojmë fëmijët në shkollë për të edukuar. Dhe edukimi ka bazë morale e drejta dhe e gabuara, e mira dhe e keqa. Mësuesët tan ka për detyrë të mësojnë fëmijët me punën, me nderin, me të drejtën, kundër parazitizmit, kundër vjedhjes, kundër të keqes. Tani, në momentin kur Bashkia e Tiranës është simboli i korrupsionit, vjedhjes, grabitjes, të keqes në Shqipëri, një mësuese dhe një detyroreshe gjimnazit Qemal Stafa vendos të marrin nxënësit e vet më të mirë dhe t'ia çojë personit që dyshohet që është i korruptuar në institucionin më të korruptuar. Ky është morali i shkollave tona, kshu i edukojmë ne fëmijët tan. Belind, ti ke folur një herë para, ndonjëherë para. Ja Belindi dhe ta ndihmojmë Belindin dhe ti fjalë. E di që është më rënd kjo mësuese sesa e ose jam imi, prandaj ta përmenda këtë fakt se kjo mësuese është më rënd se drejtorëve. Ose do të ndorim gjatë tuaj. Këtë fakt se jam imi, që pse kishte zgjedhur rekor. Ai thotë, çka është fjalia tjetër? Unë mendoj thotë se njerëzit duhet të zgjidhin problemet me drejtsinë pa ulur ritmin e organizatës. Organizata vazhdon për tani e kam pyetur për organizatën. Dhe kjo është arsye. Unë s'e kuptoj fare ç'është kjo organizata. Se disa njerëz, dëgjoj. Kjo është arsye, thotë se disa njerëz duhet të bëjnë një time out dhe pse organizata vet në këtë rast Bashkia e Tiranë duhet të vendos disa sisteme vet korrektuese. Belind, do këtu do mbetim të organizata. Belind, ti ke folur një herë para adoleshentëve për këtë çështje. Ke folur para adoleshentëve. E para një herë dua të flas në lidhje me censurën mediatike. Ju sonte që jo, po do, jo. Kur të mbrim aty. Belind, ma lër mua ta bëj drejtimin. Kur të mbrim aty. Jo, po. Po jo, po do ta themi, e kemi pjesë. E kemi moment të cakt të rëndësishëm, faktin që media ka marrë një kluç të madh, shumë e ka mbyllur këtë punë. Dhe unë do ta bëj pyetje dhe ti do thua çfarë mendon ti? Por tani kemi këtë gjë. Ti ke folur në një para adoleshentëve kështu, ç'mendon për këtë? Edhe ikim nga këtu, me njerëz se mbetëm këtu. Dakor, shiko, dua ta nis nga ajo, më bëri shumë përshtypje fakti që ku e merr kurajë një drejtore shkolle të marrë nxënësit më të mirë dhe t'i çojë pikërisht në momentin më të errët të një institucioni publik në Shqipëri dhe të një administratori të fondeve publike t'i çojnë takim me të dhe ta shesë si një shpërblim në një farë mënyre për nxënësit ekselent që po jep mundësinë të flasin me hajdutin më të madh të institucioneve publike në vend. Po mbi të gjitha mua ke deklarata e Veliaj drejtuar këtyre të rinjve, më bëri përshtypje shpreha, ky është një vend që nuk ta fal kollaj suksesin. Tash se për çfarë suksesi e ka fjalën ky? Unë nuk arrita kuptoj. Ky është një kryebashkiak që do të mbahet më në historinë e këtij qyteti për historinë e Ardit Gjoklet, për incineratorin e Tiranës që janë zhdukur 130 milion euro dhe nuk ekziston incineratori, për dosjen 5D, për pyllin orbital që është imaginar dhe për 1 milion pemët që unë nuk e di vetëm ky i ka numëruar se njëri tjetër në botë që gjen 1 milion pemët e Erion Veliajt nuk ka. Ky do mbahet mend që e ktheu Tiranën në lavatrice të pastrimit parave, që raportet ndërkombëtare kanë shkruar zez mbi të bardhë që vetëm nga viti 2018 deri në 20-ën janë pastruar 1.6 miliard euro në Tiranë në sektorin e ndërtimit dhe paturpësisht këto gjëra ja thotë të rinjve
dhe një drejtore shkolle merre këtë lëndët e një gimnazi nga më të njohurit në Shqipëri dhe i thon ke grabitari më i madh i parave publike për shpërblim. Jemi okay. Ky është paradoksi që jetojmë. Jemi okay se do të zbresh tani në momente konkrete. Dhe pas përsëriti do tysh në një moment që do të them mund që do të kemi një grup pyetjesh bashkë. Po. Tani Zoti se amin dinis ti pari këtë unë nuk e kuptova këtë çdo më thon organizat tani aty. Për kë kishë fjalën organizat këtu? Jo, vetëm ka një gjë ylli nëse pranon një sugjerim. Gjëja më e shpifur në gjithë të histori dhe më pa vlerë është deklarata që ka bërë Erjon Veliaj. Mos mbetemi gjatë thotë. Mos kohë me këtë, po të merremi me thelbin e vjedhjes që është bërë taksave, sepse ai ka lëshuar një bajg me nder muhabetit dhe ne të merremi me atë tani që është një budallik kokë këmb. Vetëm ta komentoj fjalën fundit, ajo thotë ky, jo ke drejtë, ke drejtë. Ky qytet këta njerëz nuk ta falin suksesin. Domethënë ky na vjedh ne. Na vjedh ne bashkia ti, sepse ai është përgjegjës ndaj nesh, ai është votuar e zgjedh. Pra bashkia ti na vjedh ne vetëm 5 milionera një hotel na kanë vjedhur, varet sa na kanë vjedhur, 30, 40, 50, kush e merr sa kanë vjedhur dhe pastaj na thotë që fakti që ne kërkojmë llogari për këto para të vjedhura, qen ka mosmirnjohja jon, që ka ambicia dhe egoja jon e smur kundër njeriu të suksesshëm. E kupton çfarë absurdi jemi? Jemi okay këtu. Pra, çmim total ndaj qytetarëve për çmim ndaj nesh, që okay. Ne jemi të smirzi. Atëre, dhe nuk pranojmë suksesin. Un po kaloj vërejtje Bushazit mendoj që është me shumë vend. Dhe un po kaloj te kjo pjesë të hetimit. Dhe pastaj rikthehemi te këto pjesët e tjera që janë të rëndësishme, ky edhe kjo. Që ne diskutojmë deri tani, po dhe të tjerat mos angazhimin, mos folin e njëjtë apo tjetrit, mbyllin e gojës, mbyllin e gojës medias e tjera tjerë. Por të kthehemi, sa persona janë aktualisht në netim për këtë çështje? Kalojmë pikërisht këtu. Kush të më përgjigjet mua? Hola, e diti këtë gjë, sa janë aktualisht në netim për çështjen? Aktualisht në netim, patjetër që në netim janë edhe personat që janë arrestuar edhe që janë me masë sigurie, por siç pranohet edhe nga ajo që është shkruar tek kërkesa që SPAK-i ka drejtuar gjykatës së posaçme për masat e sigurisë, dihet që po hetohet edhe përgjegjësia e drejtorit aktual të ushqyerjes kanalizime Tiranë, zotit Elton Kacidhja. Por po ashtu gjykata kërkon që të hetohet edhe përgjegjësia e titullarit të autoritetit. Sa janë kështu? Në netim. Në netim janë nënë zyrtar bashkë me zotin Kacidhja nga bashkia e Tiranës dhe 1/10 që është Nestor Muhamet Lani, që është i... Zbresim konkretisht të kjo që nisë. Julit, të bëj një ndërhyrje vetëm. Të kjo, aktualisht, për saksimë është se nuk është lune i rolë të mafë, aktualisht, nëndë veta janë nëndë masë dhe sigurisë. Që është vendosur arresti. Nëntë janë në masë në siguri. Tre në arrest në burg, tjerët janë në arrest shtëpie dhe durim paraqitje. Pra për këta nëntë, SPAK-u i ka qepur letrat dhe e ka marrë drejtimin. Nën hetim, numri i personave nën hetim deri tani është të paktën 32 persona. Se çfarë do dali për këta, kjo është një gjë tjetër, por numri i personave nën hetim është shumë i madh. Por deri në këtë moment SPAK-u ka finalizuar nënt. Për nënt që gjykata e ka miratuar dhe i ka çuar me masë sigurie ekstreme janë tre drejtorët. Dhe Hoxha, po, kjo nuk do të thotë që të gjitha që janë në sit mund të jenë më shumë, ëh. Okay. Mund dalin dhe më tej, po do të thotë që të gjitha mund t'i çojnë ata t'i marrin në rolin në Hoxha, rolin e të pandehur. Ola. A është thirrur ndonjëherë Erjon Veliaj për të pyetur nga SPAK? Gjithë kupola e bashkisë në netim, titullari i bie që nuk di gjë fare. Ndërkohë kemi dy afera korruptorëve, një senator dhe 5 DEA. Kush përfshir bashkia dhe Veliaj? A është thirrur për të pyetur apo jo? Çfarë dim për këtë gjë? Por këtë më mirë mund të përgjigje tani, se tani punon punë të SPAK-ut. Dim gjë për këtë? Vullahi të SPAK-u më tepër jam. Jam. Gjithsesi, Këlliçi ka një gjë shumë të rëndësishme që sapo shfaqur tani. Okej, okej, okej. Këlliç, regjia punon me... Edhe një të lutëm? Filip, po, më dëgjoni? Dëgjojmë. Më dëgjoni? I dëgjojmë mirë, pra. Po,
Unë nuk e di sa e vërtet është, se u bë kjo historia denoncimeve që më vinë në nivellet pabesueshme, po historia bëhet dhe më e bukur, sa po i kam nisur një informacion Olës për ta verifikuar, ja kam quar në WhatsApp, më rezulton se nga publikimet e APP sot, Bashkia e Tiranës, sot ka publikuar një tender që ka lidhur një marrëveshje kuadër në datë 28 mars, pikërisht ditën kur janë bërë në fakt dhe arrestimet në bashki, me disa kompani. Dhe përfituese, e di kush kompani është, kush bashkim operatorës është pjesë e këtij tenderi? Është kompania Dam dhe Net Group e Viz Berberit, drejtorit Belinda Ballukut që është në Burg. Do me thëmë, Bashkia e Tiranës i ka dhënë një tender, drejtorit që janë në Burg, i ka dhënë një tender, drejtorit që është në Burg, në datë 28 mars, dhe publikimi është bërë sot në faqen e APP-s. Ole, verifikoni se është e vërtetë kjo. Duat jam korrekt, ja kam quar Olës për ta verifikuar. Unë jam duke verifikuar, jam duke verifikuar dokumenti që më ka dërguar zoti Kliçi, jam duke e verifikuar tek Agjencia e Prokurimeve Publike të faqe zyrtare. Me gjitha të duhet thënë që nëse një kompani është nën sekuestro, nuk mund të përjashtohet nga tenderat, pa patur një vendim të formës së prerë të gjykatës së apelit sipas ligjit të prokurimeve publike. Dhe nëse ajo është një ofertë e mirë, ai vlerësuesi mbase është i detyruar që t'ia jap edhe të mos ta skualifikoj kot. Ta lëmë në proces këtë gjë. Mos ta paraqyjkojmë, pa vërsi të vijojmë. Kamja etikës morale duhet të përmbajë kompaninë. Por në Parim, Erjon Velia dhe Taulan Tusha po japin një tender e Viz Berberit, që ta kuptojnë qytetarët. Jemi okay, e kemi në proces. Shpjegimi i Olës deri në moment është kryq tham. Tani, gjykata i ka kërkuar SPAK të jetoj edhe titullarin e autoritetit kontraktues, pra Erjon Velin, ja ta ndjekim. Në raport me faktet dhe rrethanat si më sipër, gjykata vlerëson se në dhimbje të hetimeve duhet të hetohen dhe vlerësohen edhe përgjegjësitë e mundshme të titullarit të autoritetit kontraktor ose nëmpunësit të autorizuar në lidhje me detyrimet ligjore të tij për të kontrolluar ligjshmërinë e procedurave të prokurimit objekt procedimi për të vlerësuar nëse në to ka elemente të figurës së veprës penale. Pra, një ndoqim sinkronin. Zoti Jorgja, kush është prokurori që jeton këtë çështje? Shko. Se dhe në rastin e jo inseneratorve të këtyre sterilizuzve, dryri gjykata, nëse më kujtohet mua, dhe jo prokurori për ish-ministrin e shëndetësisë. Kush është prokurori që jeton? Tani, prokurori është akuzuar, se unë nuk do të merrem me emrat, do të thënë, sinqerisht, me emrat konkrete prokurorëve, sepse prokurorët, si mbas dosjeve që kanë, herë sulmohen në një napal, herë sulmohen në një napal tjetër. Këtë radhë, prokurori sulmohet edhe politikisht si njëri i lirë metës, me qënë se është rëllë gjinda s'ka pari, prokurori? Që po heton... Këmë e mirë bravo. Po tani, nuk është... Nuk ka... Fa është publik, mos ka... Nuk ka... Jo, të mesh më prokurori, po kësh prokurori, bravo, djetë... Po, mos e nuk është... A i ka dalë, ka mërë gjukatë të gjë. Dhe, kundër sulmi ndaj ti ishte, e ka bërë këtë punë, sepse në SPA ka interferuar Ilir Meta për të hetuar atë drejtorët e Bashkisë Tiranë. Kështu që është një gjë që nuk ngjit kjo. E para, e dyta. Ne kam dëgjuar edhe në rastin e ora prokurori ka ja pse s'duhet ta thuash në mënyrë të prerë dhe absolute. Sepse në rastin e inseneratorëve ne kishim ministrin a usul mua ky prokuror të inseneratorëve. Ministrin e shëndetësisë, jo të lutem. Kishim ish-ministrin e shëndetësisë të cilin spaku nuk e fuste dhe gjykata i thoshte si ishte inceneratorët, ajo ishte tek më fal. Rast tjetër i ore se u bëra i mërzitshëm. Po merremi si është vjedhur në Bashkinë e Tiranës në gjyqësore. Të do të thuaj unë. Si janë vjedhur 22 tendera mbi 20. Po e kemi këtë ne. Po si se kemi? Po ju lidhni fjalë fundit që mos më të pyetë që bëra me rastin e prokurorit. Sepse njëti prokuror u sulmua tek inceneratorët, ky prokurori që sapo përmendëm, zoti Brao, u sulmua te nga Mirel Murtiri, tek çështja e kur dha intervistën për
syrin për Çimpekën, dhe ai tha që ky prokurori nuk duhet të jetë më aty, ky është prokurori i anshëm, ky është prokurori i Lirmetës, ky ka lviz me persona me precedent penal dhe ky duhet të ishte në detyrë. Tani ky prokurori ka këtë çështje se kaq prokuror ka spaku. Ndërkohë, ti ju referove rastit kur një gjyqtar i gjykatës së posaçme i kërkoi prokurorit spakut për rastin Beqaj që të hetonin posaçërisht dhe u la detyra konkrete të hetonin për zotin. Në fakt se ka të drejtë më shkruajnë, Oxha ka të drejtë, sepse më shkruajnë, këtu është e kundërta me prokurorin. Prokurori është përpjekur ta hetojë dhe kanë sulmuar pse ka hetuar. Këtë që tha Oxha. Rishmë pikë është të tash. Dhe ma rikonfirmojnë një... Atër, Ylli, fjali e fundit, fjali e Bushatit, unë, se e shëfë që Bushatit ka dalë në zemë e më zipë përret. Jo, shka. Jo më shumë mirë, po, në rastin konkret, gjykata, gjyqtari i gjykatës posaçme, i ka kërkuar prokurorit, të hetohet, thot, roli i autoritetit kontraktor. Por nuk ka cituar as emër, e ka lënë, pra autoriteti kontraktor në tilla raste, është bashkia Tiranë dhe në mënyrë nominale kryetari i bashkisë ose kë autorizon ai për të firmosur aty. Dhe prandaj duhet të ishte si në rastin e kaluar për zotin Beqaj ku gjyqtari kërkoi në mënyrë nominale me emër, duhet të merret në hetim dhe të hetohet për këtë gjë dhe Ili Beqaj. Në rastin konkret, gjykata thotë të hetoj dhe roli autoritetit kontraktor, por nuk e specifikon kush është konkretisht roli? Si Beqës patëm një debat juridik nëse gjykatësi i masës së sigurisë duhet ta jepte këtë interpretim apo ta linte si detyrë. Në këtë rast, roli i titularit të autoritetit kontraktor del shumë qartë që bëhet fjalë për zotin Erjon Veliaj. Pse? Sepse pika 88 e vendimit të gjykatës, më përpara, të lutem ta mbaroj se unë do ta thosh gjykatat, cili me emër? A e di gjykata që është kryetari i bashkisë? Pse s'e thot gjykata? Ma kjo më bën të dyshoj, se plus je në këtë fazë. Nuk e di pse nuk e bën gjykata, por te pika 87, gjykata bën fjalë për Komisionin e Vlerësimit të Ofertave, ku autoritetet kontraktor është Bashkia e Tiranës. Dhe si pas regulore së Bashkisë e Tiranës, e cila nuk ka administrator të përgjithshëm, po ka titular vetëm kryetarin e bashkisë, autoriteti, firmëtari, që hapë procedurën e prokurimit, me firmën ati hapë tenderi, ai zgjedh Komisionin e Vlerësimit të Ofertave, njësinë e prokurimit, ato që lidh kontratën, ato që monitoron kontratën, se kemi sa kontrata që kemi shumë nga 4-5 vjetë. Titularë në një farë mënyre. Është? Dhe ai mund thotë edhe drejtori filan, pa përmend emrin. Si, edhe rolin që ka patur ky titular. Kushat? E kërkoj me emraj. Si konkretisht, ju thoni tani, si konkretisht, ne e morëm të mirëqenjë këtë edhe unë nuk e hodha në skalet, duke e marrë të mirëqenjë që këto para janë vjedhur. Si janë vjedhur, thua ti? Jo, e di pse kam ngulur këtu. Atëherë të futemi këtu. Ju e keni pjesë pak më vonë. Më thatë, shumë media kanë heshtur çështjen fare. Shumë tjera bëjnë kakofoni dhe më kanë ndodhur shumë njerëz që më pyesin, ore, dëgjojmë që janë futur sa veta nga bashkia në burg që është bënë nami, po zdim... Zdim që ka ndodhur. Ola, fare thjeshtë, qartë, ndihmojnë dhe Bushati dhe Sejamini, të tre të tjerë, e përshkruan si janë vjedhur këto para? Ta përshkruaj edhe një herë, atëherë, në vitin 2015... Ne kemi bërë dhe në kaluar këte, po ti ishe... Duhet përsëritur. E përsëritur. E përsëritur. Në vitin 2015, zoti Erjon Veliaj fiton Bashkinë e Tiranës. Dhe nisë rekrutimin e njerëzve të ti duke i punësuar në Bashkinë e Tiranës, ku fillimisht zoti Redi Molla bashkë me Mariglen Qaton punojnë të ndërmarja e ndryqimit publik. Pas të punojnë disa muaj atje, me njëherë shkojnë tek ujësilësi i Tiranës, një kompani shumë e madhe, me mbi 1000 punonjës dhe me një bugjet vjetor të ardhura është 25 milion euro në vit. Vetëm ujësilësi i Tiranës. Atje, administratori përgjithshëm, pra drejtor, është zoti Redi Molla, ndërkohë që drejtori burimeve mbështetëse është zoti Mariglen Qato. Spaku ka gjetur që kompania Igor Elektrik, e cila ka patur vetëm një nip si person fizik, pra një elektricist jep të shërbime profesionale, ka shkuar në konsorcium me një kompani tjetër dhe ka fituar tendera.
i ka hyrë hetimeve dhe ka gjetur që personi që ka patur fillimisht të kompaninë ka punuar te firma private ku ka qenë më përpara zoti Redimolla. Më pas ta kanë menduar përse të marrim, ta theme, 10%, 20% e tenderat, por mos t'i marrim të gjitha. Mos t'i marrim të gjitha. 100%. Atëherë këta kanë bler kompaninë. Pra u ndrua stili. Kor Elektrik, njëherë 75% të aksioneve për me zotit Muhamet Petriti, që ishte vjeri i vllajit të Mariglen Qatos, drejtori të rëndësishëm të bashkisë, dhe pasaj e bler 100%. Këtu nga Igor Elektrik ja vun emrin Vas Construction. Morën tendera vazhduan me Vas Construction. Pastaj vendosin që ta ndryshojnë emrin dhe ta bëjnë 5 drejtorët. Legjendat urbane në Tiranë tregojnë që ata e bëjnë qartazi 5D, më fal, duke ju referuar 5 drejtorëve. Këtu edhe sipas denoncimeve që ka bërë zoti Kliçi, flitet edhe për një numër më të madh edhe sesa 5 drejtorë. Si merreshin tenderat? Pa tjetër. Të shkurtosh pak se emisione kaluar, ne e thamë gjerësisht të gjë. Në regu. Mos mërzitin një pjesë e njërës e mërzitin të një, këta që në dëgjojnë. Pra kemi skim... Se këta që dëgjojnë të tjerë, ata nuk e thonë me. Të gjitha televizionet janë kyçur të këtë gjenë. Po të ne, ata që kanë parë ne, e kanë parë shumë gjerë. Ky Muhametej, 10 herë e kanë të nuhën. Muhamet Lari, po. Muhamet Larin. 10 herë e kanë përmendurun. Me gjitha të ta themi, se kemi dhe plët probleme tjera të rëndësishme. E kupton? Kam baroj Ola do mblesh dhe 2 muaj. Po. Kemi të bëjmë me skemën klasike, ku disa njërës pa u lodhur fare, hapin një kompani të tyre dhe shkojnë dhe japin tendera vetes. Më pas zgjerohen edhe në ndërmarjet të tjera, jo vetëm të bashkia e Tiranës, jo vetëm të pjesa e... Sot mund të ketë defeviu këtë, që si më marim ta. Por ne do themi, ky kryetari nuk dija zgje për këto? Por edhe tu i sjell si Durrësit, edhe të OSHE-ja, dhe këto para i merrnin edhe i çonin duke investuar në ndërtim, duke ndërtuar hotele, që në fund fare prap t'i ngeleshin këtyre edhe kur t'ishte pa punë. Pushat? Tani kjo është skema se si ty të bënd të pasur shtetit. Po të doj shtetit... Si vjet vetme, si vjet nërmarin të... Sa është bugjeti vjetor? Është 7 miliard euro. Jemi shumë okej bashkë. Ta, 25% e GDP sa për të doj shtetit. Ja ta përmbledh. Bravo t'kjoftë, sjarove shumë mirë. Tani ta përmbledh dhe njëherë. Këta vëzën punë në bashki, njofun njërë elektricist, e marrin elektricistin dhe i japin tendera. Elektricisti nuk merë do tendera se s'ka kushte. Dhe elektricisti bëtë shok me i kompani tjetër. Dhe fillon elektricisti me kompanin. Kështu që elektricisti këthejet në kompani të madhe. Sëpse kur me ca tendera, ti atere pasaj ke CV. Elektricisti të ati dhe kompani të madhe. Jo, e morën të vogël elektricistin, e rritën, e bën kompani të madhe, ja blen kompani elektricisti dhe filluan të jepin tendera. Nuk e morën emre tyre, morën emre në vjerit të vlajt. Dhe filluan të jepin tendera. Tha Ola, tjetra është, kur filluan t'jepni tendra, nuk filluan t'jepni tendra duke u fshehur. Përfshin gjithë stafin e bashkisë të Tiranës. Kjo i të gjithë, dymonin për të vjedhur tendrat. Madje disa shkuan se diskutuam gjerësisht. Se ishte vjedhje shumë e patësi. Në të gjithë sekund. Ja pa të shumë mbaroj. Pra, një gjë është që ti bën një kompani e fsheh dhe i jep tendra vetë. Po këta kishin gjithë ekipin që vithë, flisin gjithë bashkia Tiranës, kishte e prokupuar si të falsifikon të tendrat që ta merte kërë kompani. Prit, bënaj shumë para, sa thanë do hymë në sektorin e turizmit. Dhe morën një tokë, a nuk e disi e morën, dhe vendosën nërtoj një hotel 13 milion euro në Durrës. 15 milion euro në Durrës. 15 milion euro, vetëm hoteli. Mendosa kanë vjetur, prit. Do shkëm në hotelia, po të them edhe unë. Barova dhe gjë, kjo hoteli tani, vetet të qeveria si një investimi ma strategjik, se këta të shtetit bënë strategjik, pak, punojnë 2 muaj në shtet dhe bëhet investor strategjik, vend të qeveria dhe i thonë, unë jam investor strategjik, dhe qeveria jep të gjitha privilegjet, qarë jep, nuk ka taksa, pra kjo kompani 10 vjet nuk paguan të atimbi fitimin, do të thotë, pasrusit e bashkis paguajnë të atimbi fitimin, paguajnë taksa, kurse kjo investimi këtyre në pare dhe vjetar nuk paguan të taksa. Të vëshën, i lachet, pensionistët, kur blen i lachet, blen me TVSH 20%, këta TVSH e kanë 6%. Se ka bërë një liqë qeveria... Sa? Nuk kanë i lachet TVSH. Po, i lachet, buka, nuk kanë rëndësi, metaforë, mirë, hajde, buka e përdiqë. Buka energjia elektrike. Buka energjia se... Kanë i këta kanë dhe TVSH 6%, sepse Zoti Rama ka bërë, po që se ti e investor strategjik, merë gjithë të... Benefite, po ti e shkëtën të lutuaba... Na vodhën pare tona, direkt, me pare tona ven ndërtojnë një hotel. Këthejnë dhe strategjik.
dhe marrin, nuk paguajnë taksa, dhe marrin gjitha privilegje, pra na vjen edhe taksa, na vjen edhe çdo tjetër. Dhe prit, kush janë këta? Po, njerëz anonim Bashkisë Tiranë. Jemi të qartë pra. Në rregull. Bushet. Tani thani pjesë para folsve, domethënë si zhvillu. Ti më bëre pyetjen, pse dyshohet që këtu është velia? Ë? Pikërisht tani. Pse dyshohet që këtu është velia? Pse? Pse? Dyshohem, e them për kujdes, se un jam i bindur që retike thua ti se. E, domethënë, ngren këta këtë kompaninë që japin parat e bashkisë. Pa kalojnë nga xhepi bashkisë në xhep vet parat. Por si ndodh kjo? Nuk është, nuk janë vetëm 5 drejtorë, sepse ne pam që një drejtoresh tjetër detyrohet të japi pasuordet e tenderit. Një tjetër i kalon kompanisë private të bëj klasifikimin e tenderit dhe të skualifikoj konkurentët e tjerë. Çdo më thën kjo? Jo, do më thën që dhe drejtorët e tjerë nuk po e bëjnë se janë qato me mollën, po din se është i pari, prandaj binden. Për ndryshe, unë nuk shkoj në burg për të fituar lek molla me qaton. Unë shkoj në burg se di që jam ushtari Erjon Velis dhe pa Erjon Velin, kjo gjë nuk mund të bëj. E dyta, këta kalojnë legët e vjedhura, ku i qojnë? Legët e vjedhura i qojnë te hoteli. Po ne e dim, është kollaj të marrësh statusin e investitorit special, po nuk patë mik, Edi Ramën, Erjon Velin, njeri pranë tyre? Ja, pra ku është prap, Erjon Veliaj, që çfarë ndodh? Pra, këta njerëz që kanë vjedh taksat tona, kur investojnë, si tyrat përjashtohen nga taksat. Pra ka rritur, ka rritur absurdi deri në fund. Po parat që kanë vjedhur dhe nuk investojnë në hotele dhe ndërtime, ku i çojnë? Po të shikosh ti të njëjtët njerëz janë krerët e shtabit elektoral të Erjon Velis. Pra lekët e vjedhura i kanë investuar në fitoren elektorale të Erjon Velis. Nuk mund mos të din të Erjon Veliaj nga vinin parat që bënin fushatën e ti dhe blenin kundërshtarët e ti. Prandaj, po ta kapësh në 4-5 halkat kryesore organigramën e 5D-s, është një organigram e cila është mbështetur nga Erjon Veliaj, është krijuar që Erjon Veliaj të bëj para, është krijuar gjithashtu që Erjon Veliaj të bëj vota. Prandaj nuk ka shans teorik që Erjon Veliaj të jashtë kësaj. I kalove regjis një objektin, si do bëhet ai dhe pasi të dal aty, në etan ai duket një objekt strategjik, kështu. Po mërësish. Po ka dal fotografi. Jo, po si do mbaroj, si do mbaroj. Bëri bështype ajo që ta, ajo që ta Bushati, ta po? Të njëtë fjali do e përsis dhe unë, po duke regulluar pak. Pra shko që bëjnë këta? Këta vjedhin taksa tona, po kur i hargjojnë për qefin e tyre këto parat e vjedhura, nuk paguajnë dhe taksa. Përjashton nga taksa. Pra qeveria i takon, këta i përjashton nga taksa. Dhe më thënë, është një skem e cila është bërë për ata njerëz të cilët janë privilegjuar. Janë privilegjuar sepse janë, kanë aksesin total për të vjedhur taksa dhe pasaj janë privilegjuar se këto taksa mund t'i kthejnë në biznes, i pastrojnë pasën dhe problemi. Se një problem rëndësishëm këtu është kjo gjë. Janë keq edhe në vota. Pikrish. Janë njerëzit e stafit elektoral të Erjon Velit. Dikush është problemi kryesor këtu. Kanë për votat e Tiranës ta maj. Ylli, dikush është problemi kryesor këtu. Prit, ylli. Shtabi. Ylli, shtabi elektoral. Ku morëm ne? Çdo kriminal në botë, problemi kryesor të tij më shumë se sa të kryej krimin e ka ku do të çojë paratë e krimit. Dhe kriminalët në botë investojnë shumë për t'i pastruar paratë. Kurse ti ke njerëz korruptuar të Bashkisë Tiranës, të cilët i pastrojnë paratë e tyre me vendim qeverie. Qeveria i prashon dhe nga taksat. Se po jep status. Je... Pra ky është pastrimi pas së parave. Shumë e qartë. Pra nëse ato para kanë, nëse ato para kanë ardhur nga korrupsioni, ata janë vetëm për strategjike duket. Po më ha? Hape një qikë më të madhe, kjo është duke mine për të duket kjo vepër? Dhe groba e këti hoteli, ylli? Gërgja vepër është. Groba e këti hoteli, në fakt, ka nisur që në vitin 2020, planet, pra këta kanë qenë në djeni edhe për projektin, sepse është ngjitur me portin e Durrësit. Gropën e kanë hapur shumë, do me dhe ne kanë ditur dhe këtë të atje. Pra, e kanë ditur dhe kanë vendosur dhe kanë zgjedhur atë vend që të investojnë aty. Kanë treguar më të mëtur se Alabari, po e kanë bërë më shpejt. Për të treguar pak të kakofonin e emrave dhe të talljes që këta përdorin, përveç 5D-s.
Në këty rastesh, unë përpiqem, do shë kam dhe gabimore, që në studio të jenë njërës të cilët të... Se këtu mund të merim të një dhe dy njërës që paguen, po themi nga Edi Rama, ose nga Erën Veliu. Po i paguet, nga kjo, do shë paguen shumë dhe nuk e që do. Po edhe ata të fillojnë pasaj, bën një shërë këtu. Baron Sheri, jo, s'shpuna Sheri. Dhe Sheri mbaroi themun. Un do doja njëri përball që ta arrinte të mguxonte dhe të kundërshtonte këtë që thash unë. Pra, që të thoshte, "Ore, ti ke dyshime, po unë zgjej asnjë provë që Erjon Velia të jetë këtu jo, ashtu po, siç dyshon ti." Para nuk të vjen. Pra, kjo duhet. S'ka të mbroj. Kjo duhet. E dyta, e para, një minutë. E dyta, po, ti e ke vënë re në emisionin ton që për shembull ti mund të kesh një problem, që një gjë që mendon krejt ndryshe nga Nejtan Sejamini. Ne për shembull emision e kaluar, tham që edhe kjo e Olsi Ramës u hap me qëllim në këtë ditë, mori se ka 10 vjet kjo. U hap me qëllim këtë ditë për të mbyllur pak kjo evelis. Opozita vetë thoshte të kundërt mbi leunin e thash Kolliçit. I thash ore mos e përdorni këtë se mos është bumerang, ju bie bumerang, se mos është bërë për të mbuluar kjo mos është nxjerr për të mbuluar velin. Hajde, tani përpara të edhe pastaj fut Kolliçin unë. Hotelin, meqense jemi te hoteli. Po të shohësh edhe te kompania e hotelit, kemi patur pronar me 24% aksioneve të ndjerin babain e Redi Mollës dhe sot Redi Molla vazhdon të jetë pronar dhe administrator i kësaj kompanie. Dhe e kanë 4 kompani aksionet dhe njërës ja kanë vënë emrin Restur, Restur, pra Redi Tur. Tjetri Redi Eti Tur, Eldin Tivari që që drejtori shitjeve të ushqelsi, e ja kanë vënë Eti Tur. Dritan Kadiu Daktur, pra edhe me emrat kam përdorur një talje me i, duke vënë inicialet e një rritit që të më talohan. Nuk ka? Më lali tu, jo. Jo, jo. Kemi dhe një hotel tjetër, një ish drejtor tjetër, po, ka bërë hotel në... Tani se doja të thoja diçka. Nëse shojmë bilancin e hotelit, shojmë që aty vetëm kanë hyrë para dhe nuk kanë arkëtuar asnjë të ardhur. Dhe pyetja që lindësh se çfarë bëjnë këta inspektorë të tatimeve, kur shohin një kompani pa asnjë eksperiencë, pa fare të ardhura, e cila vetëm shpenzon para që të investojë dhe të ngrejë këtë hotelin. Apo çfarë bën sot Agjencia e Inteligjencës Financiare, e cila duhet të ndesë sistemin alert dhe për t'i kapur këta. Tani unë do t'ju sjell në kujtesë ju, përpara se të hyj Belindi dhe do hyj më njëherë Belindi pas këtij sinkroni, të lutem, regjia më dëgjon me kujdes. Velia i ka mbrojtur kur akuzoheshin nga opozita, plus kompanit janë ankuar pas kualifikimin nga gara. E sqeroj Ola këte, në sqeroj dhe emision e parë, por edhe mund të thuash fjallë tjera, Ola, më pas, Velia i tani mbron drejtonin pas akuzave të opozitës. Për të tiren letë këtë lutem, bashkë me studion se na... Këshu na duhet aty. Po me ze, kemi... Një drejtori bashkisë, që ka gjithë farefisin në bashki, po e quajmë çështje nepotike, dhe që përfiton 19 milion euro nga tendrat e bashkisë. Spari, jam informuar për rastin dhe ka vajtur një akuz për shpifje në prokurori. A është aksioner në i kompani drejtori bashkisë që merë 19 milion euro nga bashkia? Mua nuk më rezulton këshu dhe më rezulton një gënjeshtër shumë e madhe. Nuk të rezulton këshu? Dhe pikërisht se nuk është këshu, dhe pikërisht se nuk është këshu, më vjen mirë që tashmë ka filluar procedura ligjore. Janë këta në bashki dhe janë vënë të 19 milion për këto kompani. Kam qënë, kjo është e gjitha një shpifje. Dhe po ju them, koha kur gjykatja bëj në për studio, koha kur verdikti jepej në për studio, koha kur prokuroria dhe spaku punon dhe në për studio, kam baruar. Belin, se pari e dëgjove ti, sinkronin, a i thotë që nuk është e vërtetë. Drejtori ka përvetësuar këtë. E të gjuam gjithë. Nuk është e vërtet, ka thënë në fillim, madje çfarë bëri. Kjo është fiks një ditë pasi unë bëra atë denoncimin publik dhe atë skemën që e nxora publikisht. Po? Më hodhi në gjyq Marik Lenqato, atë ditë që është bërë kjo intervistë, në datë 27 prill 2023, për shpifje, vetëm që Erjoni të dilte në media dhe tonte që kandidati opozitës është i kallëzuar për shpifje dhe shpif. Dhe unë nuk merrem me këto çështje se kjo është i mashtrim. Duke se ma i merë në mbrojtje drejtorët, aty skema ka qenë e qartë, kanë qenë emrat e qartë, kanë qenë lidhjet nepotike qarta dhe tenderat kanë qenë qartë. Ai aty i bëri avokatin prokurorëve dhe madje ka dhe një pjesë tjetër në replikën e tij, madje ai më bën thirrje mua publikisht që nëse
kisha guxim të shkoja në prokurori, sepse aty bëhet betejë dhe nuk bëhet nëpër studio televizive. E ndoqa unë këtë këshillën, shkova në prokurorinë datë 9 maj, e dorëzova në SPAK, edhe ja ku jemi sot. Tani, nëse më lejoni, kushdo që të mbaj shënim, dua t'ju jap një skem shumë interesante të katër emrave, se kemi lënë edhe një detaj shumë të vogël jashtë, se jemi marrë vetëm me skemën brenda drejtorëve. Po t'ju them vetëm një skem të vogël për një vjedhje të re që e ka marrë vesh ditën e sotme. Pra, ka qenë informuar dhe s'ka... Po, sot me Mbelin, se këshu na... Na të shonë një gjë për para. Dje, shiko, po kalove një gjë. Nuk ka për ty, për njerëzit të tjetra. Se ti po e thua si me i den që e nga zluje që ka ndodhë një gjë tjetër. Leta shojmë nesër këtë. Por të mos ju të se tu po kalojmë gjithë media sot fletë për Orsi Ramën për t'i ikur kësaj. E themi më, e themi në ekskluziva jo. Për këtë flitë. Për këtë. Kë? Tjetër. Po pra këtë po t'jep informacion shtesë. Këse drejtorëve, vetëm të t'jap një shkrim. Edhe një, nuk e dëgjova, më falet. Ja një sekond. Hoteli La Brisa në Dërmi. 40% aksioner, drejtori i prokurimeve në UKT, në kohën që Redi Molla ishte drejtori përgjithshëm i UKT-s. 60% i këtij hoteli që vlen të paktën 8 deri në 10 milionë euro, është pronar Fatos Malaj, vllai i kryetarit të bashkisë Burrel, Agron Malaj. Një person që bën punë këtu në kontraktim, që bën punime për hotelin në vlerën 630.000 euro, që këta ja kanë borxh, është pronari kompanisë ABG Ndërtim dhe rezulton të jetë Durim Mustafa, shef sektori në ujë thjellës, Varkës i Tivarit dhe i Redimollës, me rrok 500.000 lekë vjetra. Ndërkohë, ky punonjësi që ka bërë 630.000 euro punime, është kapur nga SPAK-u që ka qenë antar i Komisionit Vlerësimit Ofertave, i KVO-s, në të paktën 3 tendera që i merë i fiton 5 dëja e Redi Mollës. Shpërblimi këti, Durim Mustafës, ABG Ndërtimit është që në gusht të 2023-shit, merë një tender 3.1 milion euro, ke Fatos Malaj, ke Bashkia e Burrelit, te Agron Malaj, vëllai i Fatos Malajt. Ndërkohë, një vit e gjysmë më përpara, Fatos Malaj merr dy tendera në vlerën 13 milion euro ke ujësjellësi i Tiranës me firmën e Elton Kacidhes dhe të Redi Mollës. Dhe për gjitha, vendosur kamerat, për gjitha këto kryetarë bashkisë nuk pra, i jepnin tender të njëri tjetrit dhe i çonin para. Ja, ja, ta konkludoj, ta konkludoj. Çfarë ka ndodhur? Po. Dhe një detaj tjetër. Po ky Fatos Malaj, që është bashkëpronar me këta ke La Brisa, njëti, se po bëjnë dhe dyshin, ylli, po për momentin i ka ndërprerë punimet, unë i kam publikuar kontratën me inceneratorin e Tiranës, që ky paguhet që nga muaj qershori 2021-it, 32.000 euro në muaj, për një 4 kamera që ka vendosë në landfillin që është bosh, që nuk ka asë një inceneratorin. Pra gjitha këto janë dokumenta publike, që unë këto i kam me faksimile, me dokumenta zyrtare nga ÇKB-ja dhe dokumenta zyrtare të shtetit. Pra vetëm ta 5 emra, shifre që ka qarkulluar. Qarë shifre? Tani kam... Po, sepse do t'i bëjt e dy pyetje Belindit dhe... Deri më dje, korupcioni ishte i tillë. Biznesi ekziston, vetët tek punojësi i shtetit, paguan një rushfet dhe merë një tender pa ndershëm. Ndryshimi tani? Dhe biznesi fiton. Ndryshimi tani është që këta e më bërë gjithë biznesmen, pra këta punojnë edhe në shtet, dhe kanë biznese private, në emrin e tyre apo në emrin e dikujt tjetrit, dhe çfarë bëjnë këta? Vend tek tendrat e njëri tjetrit. Pra dikush këtu është biznesmen dhe vetë ke tendrin tjetrit, merr tendrin, pastaj vllai i këtij që ka dhënë tendrin ka një biznes tjetër dhe vjen ke ky tjetri. Dhe këtë kanë bërë. Pra këta kanë qarkulluar krejtësisht parametrat e tyre. Pra jo vetëm janë korruptuar, por kanë zakuar dhe biznesin dhe kanë mbyllur gjithë prokurimet publike për njëri tjetrin. Më shkruajnë që është e tmerrshme, i japin tendera njëri tjetrit. Totalisht. Pra kanë dhënë. I japin njëri tjetrit sektorin dhe publik. I japin njëri tjetrit tendera. Është pandoshme. Ma shkrir shteti me Madi një gjë që më bëri përshtypje kur po shikoja të dhënat e kompanisë ujësjellës kanalizime të Tiranës, ata e dinë të gjithë që kanë shtëpinë te Kodra e Diellit, i kanë dhënë atij që ka bërë Kodrën e Diellit edhe një tender që të bëjë sistemimin e rrugës dhe kanalizimet e ujësjellësit atje. Gjithë ato 1000 euro tenderi, te shtëpia e tyre.
Pra, edhe për të rregulluar shpinë lagjen e tyre, kanë bërë tender me fondet. Pra kjo pas kanë përfituar dhe unë të paktën. Edhe ti je afër? Po je afër. Te ke marrë dhe ti? Është komshi. Tani, pjesën e parë, se Bushati nuk e ka dëgjuar. Të paktën dola nga ana e përfituesve një. Bushati, radhën e kaluar nuk e ka dëgjuar se ishte emision paralel me ne. Ë? Tani, unë shpjegova pikërisht këtë gjë. Edhe vendodhin ku ishin këta. Ishin të gjithë në një vend. Po aty edhe kanë investuar ato. Metra katrore, në metra katrore. Ta dhe kanë lirë nga njëri tjetri. Ishin në një vend. Është rreth i parë quaj unë tek kohë diellit. Ku shaqë në herë vetme, janë drejtorët, kryetarisht ku futesh për të rruga për të ngjitur atje. Pra janë aty. E para, e dyta. Ajo që duhet të shpjegoj, shpjegova radhën e parë për t'i rikujtuar e herë shikuesve tan. Në qoftë se deri në këtë periudhë, pra deri në vitin 2016, zyrtarët e shtetit vinin dhe të merrnin rrushfet. Po. Ë? Në një rast të merrnin dhe përqindje, këta bën të kundrën, këta bën ortak dhe aksioner. Ta evoluon. Pra këta u bën vet. U bën pra, nga ai që të ndihmonte ty si biznesmen, që ti të merr një tender në investime publike dhe ti të vazhdoje punën dhe këta merrnin përqindjen, ta kaluam u bën vetë ortak dhe tani janë dhe pronar. Këtë hetimi i spaku deri tani, ai prokurori mund të bëj çfarë dojmë, të thonë çfarë duhet, po me këtë që ka bërë deri tani na ka dhënë të qartë të skem. Kjo skem funksionon. Këta kontrollojnë paratë, këta kontrollojnë paratë e taksa paguzve. Këta i tenderojnë, këta i fitojnë vetë të tendra, këta i kontrollojnë të tendra dhe këta financojnë fushatën elektorale. Prasa? Dhe kjo cikli mbyllu. Jo, këta financojnë edhe pasurin për të ardhmen, duke bërë hotele në zona ku askush nuk ka të drejtë të ndërtoj, në shkelit të ligjit, sepse ja, hoteli Labrisa është ndërtuar pa leje. Tani, dhe ka marrë lejen pa si të ndërtuar. Jo, Belindi, këtë mos e... Dhe nëse diku shkon për kompetencën e pulave në Burg, tani, këtyre është organizuar i çdo leja. Okej, okay. Gjyqtarja ka thënë Belind që të jetohet titullari, ka thënë Spagut. Pa. Po tani, a mund të jetohet titullari duke qenë në detyrë? Digjeti se... Jetohet, do pyesi, jetohet? Pa tjetër, zhënjëri. Në momentin kam përshtypjen që të korrigjoj Tani. Jo, marrin detyrë është njëri fort. Po detyrë i fort, po hetohet. Jo, të më korrigjoj Tani nëse kam gabim. Nëse ai merret në hetim dhe merret i pandehur, do duhet automatikisht të jap dorëheqjen, siç është rasti i Ilir Beqës, e kërkon dorëheqjen nga Spaku, e kërkon gjykata pezullimit. E vendos gjykata, e kërkon prokurori, e vendos gjykata. Ai s'ka detyrim të jap dorëheqjen. Në këtë, domthonë, okay. Ne kemi patur raste me kryebashkiake që gjykata ka vendosur më njëherë pezullimin nga detyrat e atij dhe pastaj kryeministri vendos shkarkimin. Por gjykata vetë, kësa politike. Pra, ka raste kur një i zgjedhur vendor mund të hetohet në gjendje të lirë pa u kërkuar kjo mas sigurie. Ka raste tjera kur prokurori e kërkon pezullimin në gjykatë dhe gjykata e miraton. Pra gjykata thot nga ky moment, ky njeri nuk do të jetë në funksione publike sepse dëmton hetimin. Pra është një mas që mund ta marrin nëse e gjykojnë të arsyeshme. Mbas edhe duhet ta kishin marrë, se kanë marrë, nuk e di. Do të thonë a kanë vajtur aty, po me sa di unë, numri i personave në hetim është shumë i madh se sa këta që janë me masa sigurie. Dhe kjo është një gjë se ky nuk është një hetim i thjeshtë. Ky është një hetim sapo ka filluar. Unë jam i bindë që ky është një hetim sapo ka filluar. Dhe ky për mua është një është një sprov për Spakun. Edhe herën e parë po unë të të bëra një ndërhyrje dhe të thashë që edhe ky çdo hetim ka një fillim. Sigurisht. Po vazhdon gjithmonë si fillim, siç janë inceneratorët dhe mbetet aty. Po, dahet në 5 vjet është bër. Po ti do të mos filloj fare. Jo. Ata nuk kanë fillim, ne mund ta paraqitojmë, por gjithmonë ka fillim. Me kajsa kanë bërë tani? Ai shpjegon, ai ta zbërthen skemën. Sa këll që ka, i ta çojmë tutje. Po, më duket se s'kan bërë asgjë. Jo, skemën e ka dhënë ai Bushat. Ndryshe nga inicianator. Ne mund të themi çfarë duash, po ata mund të. Ndryshe nga inicianator, ku na ka dhënë skemën? Se s'ka pas presion për këtë hetim. Mund të bëj. Nëse inicianator ka pas. Për shembull, se unë smar vesh nga teknikat e hetimit. Po përpara se t'ia benin, ti merrnin kompjuterat dhe celularët. Që aty mbaron, njerëzit ruhen pas këtij akti. Nuk do ishte më mirë ti vinin në përgjime dhe ti edhe një vit ti linin, të vidhnin dhe për të parë si vepronin deri në fund. A, po aty ka i problem tjetër. Tak. Aty ka i problem tjetër, së pari. Po u lem shumë kohë, mund të rrezikosh dekonspirimin e hetimeve. Dhe këta kanë treguar që kanë shumë informacion nga brenda, e para, e dyta. Gjëja që i ka çuar këta në këtë situatë, kush është?
është ai rriti kriptuar, mbamon ke qenë me mua në emision, kur në një emision paralel, ai doli e tha, del njëri, tha, tek ato të Skype, dhe po mamon ti thash, mos i bi mbrapa këti shtegu, se do dali, shi qa doli. Dhe këta dolin me rritë, jo, ja, ka, me rritë të vetin, kriptuar ai ka këputu. Jo, jo, një sekund, se... Pritë, një gjoj minut. Dosja s'to dje. Po prit më, po nuk quajt ajo shpejt më bushat. Dosja nuk thot. O bushat, prokurori në këtë moment, prokurori qon vetëm të dhëna për masë të sigurisë. Nuk të qon asë gjithë tjetër, nuk të ajep. Zakonisht... Një minut, një minut. A shikonti qa bën Ilir Beqaj, që thot doa ta lexoj dosjen dhe ata si ajapin. Ata i thonë blije, ka që bën kjo dosje, pago lekët të ta japin. A i thotë jo, do vita lexoj, dhe se lexon do të i dverë të rria ti një mujë resht, a që madhe është volumi i fashikurit prokurori. Pra prokurori... Po s'duhet bëhet, nuk duhet bëhet proces pa lexuar Ilir Beqaj atë. Pa tjetër, kjo është tjetër gjë. E, jo, për këtu, së të falun. Pra, a i duhet tjetë, i trajtojt i barabartë, s'mon bëhet proces i pati dosje. Ti pyetjen e bërë, në këto moment, prokurori nuk ka detyrim ta çoj të gjithë materialin që disponon. Ndryshe, ai ka njoftuar ata ç'a prova shka. Por prokurori çon vetëm material për të bindur gjykatën, që pse këta njerëz duhet të jenë më sigurisë. Mos po humbasim në detaje, por me un kam shumë më pak eksperiencë se aty te kjo pikë. Po zakonisht me çka kam parë un, ato faktet bombastike që çohen për masë arrestit, gjithmonë ato përfundojnë në këto proceset e mëdha të media. Jo. Jo. Nuk ka në gjë kur më të madhe. Jo, jo, jo. A ti kushe problemi, Bushat, ti kejtë drejtu. Sepse, kur një çështje, nga momenti që shkohet për masë sigurie, dhe në momenti që deli një gjyqë të emeli, kalon një vit e gjyqë, dy vjetë, dhe media vete humi të resin, dhe nuk i ndjek më çështjet me detaje. Por në fakt, prokurori, përpiqet që provat kryesore të mos ia japi, po ti mbaj atje, se ndryshe i bie çështje. Kjo është taktika. Për Olën dhe pastaj për Belindin. Kjo kompani në shumë raste ka fituar tendera duke u bashkuar me kompani të tjera. Disa prej të cilave në pronësit biznesmenve të njohur. Si ka funksionuar kjo? A ka qenë detyrim për kompanitë më dha të bashkohen me PSD për të marrë tenderin, apo PSD-s i duheshin këta sepse nuk ishte kapacitete për të realizuar punimet? Kjo tregon, të dy pyetje që bëjun ty, tregon që ka qenë fakti ditur hapur nga të gjithë. Nga këta ka qenë fakt fare i hapur, që 5D është e shefave. Po s'kallove këte, po. Kam vajtë tjetër. Biznesmenet më të fuqishëm Shqipërisë, po kam përgjë ta konsorzim, orë ta këri. Nga ajo që lexojmë nga hetimet e Spakut, si të çështja e inceneratorve, si të çështja e 5D konstruksion, kuptojmë që në këtë vend të pasur të bën shteti dhe ju thot biznesmen të njohur, po biznesmen të njohur sot në Shqipëri janë ata që marrin tendera publik. Se nuk kemi ndonjë biznesmen të njohur i cili ka patur një ide geniale edhe të ketë rrezikuar tregun. Tani, ata që janë të njohur sot janë ata që marrin tendera publik. Domethënë ai kanë, a është e ditur kjo ka qenë një them që shumë interesant, ka qenë fakt i ditur. Fitusimi madh në Shqipëri duhet bëhet me këta. A mundet një madh bëhet me këta? Kur bëhet me këta? Vetëm kur këta janë shteti. Sepse këta kur janë patjetër. Sepse këta janë shteti pra, patjetër. Atëre. Dhe për mua, hetimet duhet shohin edhe përgjegjësinë edhe kompanive të tjera, sepse nëse ato kanë ditur që kompania ka marr punën. Hajde ti ngarkojmë, po kompanitë kanë do duan punë, po sujet punë. Tani kur shkojmë ne të dy bashkë dhe fitojmë një tender. Kompania dhe zyrtari janë të përgjegjës. Tani do më lesh të kthej një përgjigje, lutem. Po mirë pra ta kthej. Nuk e kam nisur. Jo, do ta kthej këtë përgjigje. Kur ne të dy shkojmë marim një tender, vetëm unë e kam fajn. Kusht ti? Për shkillin e barazis në kompanje. Jemi të dy kompani. Unë jam kompania 5D. Nëse kompania ka dhe... Nëse unë si kompani jetoj në një gjungël, po më falë më tani po them. Po më falë më i vajzë tani të lute. Në qovë se unë, kam. Kaqë. Por për të bjetuar në gjungull... Jo, mos i justifikoj. Po nuk po justifikoj më bjetuar. Do hedhësh... Ata miliarder me parat e shtetit për në bjetuar. Do hedhësh poshtë gjithë pjesën tënde të dytë. Dakor, mos dakor, dakor. Se të komediat që eshë. Belind. Në gjungull jetojnë. Atër justifikoj dhe... Po, okej. Jam okej, jam okej. Vetëm një sekundë, themi diçka qartë. Po të theme, pyetje që drejtova dy vjetë, po të kemë pyetje të tjere. Në qoftë se një biznesmen vetë edhe korrupton një punonjës publik, janë të dy kriminel. Është njëri aktiv tripartit. Jo ideja që biznesmeni, prit,
Kjo ideja që biznesmeni let vjedhi, let ta shkeli tender, let shkeli i që të është biznesmeni në gjungull, kjo është mbaruar vëlla. Biznesmeni. Okej, okay, mo jemi okej. Okay. Pra, edhe një herë. Do kompani, do kompani që ka marr pjesë në skem me 5D-n në mënyrë konstruktive. Pra, këta e kanë ditur gjëse. Më pëlqeu kjo të gjithë kundër Zotit Tylli. Një revum përfund e vum. Jo, unë nuk jam kundër kësaj. E, pra. Unë bëra një pyetje shumë të thjeshtë. Po po. Çfarë? Utroqe. Sa që u futën utroqe me këtë pse ju avancuat? Ndërkohë, unë bëra një pyetje shumë thjeshtë për shikusin. Thashë, këta njerëz që afrohen tani me vrap për të marrë këtë tender te 5D-ja, e kuptonin që ishin shefat se s'ke të vetë te 5D-ja, se 5D-ja nuk është në gjë ndritur. Ata kanë marrë deri në letrat. Po pra ata të bëjnë letrat. Po ylli. Ata Belin kanë ngrënë Piro por. Po jo pra ata futin Belin se do ikaj. Belini më Belin direkt, por për Belinin e kam dhënë këtë, një fjalë është. Tani, pse futeshin konsorcium? Nëse ti hyn tek, bie në sy tre shumë vëmendje. Nëse ti hyn pesë kompani, të cilat e ndajnë bashk punën, atëherë ti strehej shumë vëmendje, ti i ke dhënë të gjithëve punë dhe ata të gjithë e dinë ku t'ja kanë detyrimin. Prandaj kur je shumë, ë, je dhe më i suksesshëm. Kur je tek, je i ekspozuar. Dhe prandaj ata kanë operuar në këtë formë. Plus që në Tiranë ka pasur një problem tjetër ylli. E tham deri në parë, cili është problemi? Jemi mbetemi ne këtu të i marrin vetëm 5 kompani. Ta pyes Belindin unë dhe të përcjellim Belindin. Belin tani, unë do t'i pyes dhe të ftuar këtu. Ju do vazhdoni pjesën e dytë. Po. Po. Atëherë, për të faktuar këtë që ju sapo tha, mjafton logjika e thjeshtë për të kuptuar që në vitin kur këta u themeluan, në 2016-ën, punët e para që kanë marrë, kanë qenë në vlerë, puna parë fare ka qenë 47.000 euro. Një ujthjellës riparim kanalizimesh në fshatin Dajias, në Tiranë. Puna dytë ka qenë 50.000 euro, puna tjetër 70.000 euro, 80.000 euro e me radhë. Në vitin e parë të operimit të 5 drejtorve, ka patur ankesa drejtuar titullarit të autoritetit kontraktor që s'paku nuk i vë emrin, që quhet Erjon Veliaj, të kompanive që se kanë ditë që janë ta 5 drejtorët dhe kërkonin që të shqipeshin dhe njerë dokumentat e tenderave sepse ishin kualifikuar në mënyrë pa drejtë. Kur këta filluan të majmen vitin e dytë, në 17-ën, kur këta filluan të marrin tendera nga 500.000, nga 300.000, nga 600.000 euro, edhe nga 2010-a ishte një që arritën deri në 3.3 milion euro, qytetërisht zerohen ankesat nga operatorët e tjerë që skualifikohen. Çfarë do të thotë? Të gjithë e kanë marrë vesh që në treg ka hyrë një dinozaur që është 5D-ja, që është pron e 5 drejtorëve, dhe normalisht personi që ka fuqinë... Dhe janë lëshuar të gjithë 5D-së. Ti hes të gjithë operatorët të Erjon Veliaj dhe madje detyrohen operatorët e mdhenj për të fshehur skemës që thot edhe Tanoxha, që këta mos binin në sy, i detyrojnë operatorët e mdhenj ose kompani tjera të futen në konsorcium me këta dhe për të marrë tenderat. Kjo është historia fare e thjesht. Dhe në Tiranë unë nuk e kam ditur, por nga rrethet të nga qarqet të biznesit e kam marrë vesh në fushat. Problemi ishte që kompanitë që shtronin rrugë apo bënin punë publike kanë shkuar drejt falimentit në 3 vitet e fundit, se nuk hynin më në tendera. Këta i bënin punët vetë, ishte një kompani pra, Bashkia e Tiranës, Erjon Veliaj, e trajtoi si një kompani private, me 7.000 punëtorë, me asfaltin që e ka të vetin, me mjetet që i ka të vetat, okay. Dhe vurin eficiencë të gjithë këtë pasuri publike, për të përfituar... Belin të kapi pyrjet fundit për jo. Tani, ne jemi, këj vend jemi ne tani. Ti e di barabar me ne, edhe pse ne kemi etikat të ndryshme, ne jemi gazetar, ti e politikan. Etikat të ndër është e përgjegjësisë, përgjegjshmëri se do marrësh votën, etika jonë nuk është e kësaj, po është tjetër, a do në ndjeka i që në shikon. Kemi këtë ndryshim, por në thelb, në këtë pik jemi ky spaku, në këtë rast, po dhe ndonjë rast tjetër, është duket si kur e ka ngacmuar këtë gjë, e ka gërvishur situash. Dhe ndoshta opozita edhe mund të thotë këtë, dhe jo të fshihet për shembull tani fort me rastin e siç po bën media shqiptare. Shpjegoj fundit i të bëj ty unë për këtë emision. Dhe jo të fshihet tani dhe të merret me vetëm me Orçi Ramën për shembull dhe ta lërë këtë gjë të rëndësishme. Ç'do të jetë roli? Ylli, dhe një herë lutem pyetjen se nuk të dëgjoj. Ç'do të jetë roli i opozitës në këtë histori? Cili është roli i opozitës? E thamë se të mërshme
Deri tani kemi patur thamë marrjen e Alishverishit, marrjen e një dhe deri marrjen e Prikindjes. Tani kemi i merr paratë dhe ti i merr për vete. Bash për biznesmen. Kthehesh biznesmen në ortak. Biznesmen në me para publike. Para publike. Para ka ndodhur mua vitin e parë, për shkak të kujtohet, transportojnë shtypin unë deri në një pjesë të medias shqiptare, gazetat me 2-3 furgona, 3-4 furgona që i transportonim dhe më ka ndodhur një njeri që punonte aty me mua, Beva Zubai i merrte gazetat dhe i transportonte ai, bënte punën e ndërmarrjes tjetër. Është ngjarje, domethënë këta kanë marr paratë publike, zotri, dhe i kanë bënë ndërmarrjen e vet. Opozita tani. Doktorin e Vurare shumë shqetësuar dije, bërtiti me gjithë fuqinë. Sot kemi, ja ta shikojmë edhe, sot ka një nga kjo Lëvizja Arlind Qiorit, nesër do të ketë një të opozitës, po ndoshta duhet të rikuperoj opozita, kam iden, nuk e di jam kuptove mirë. Të kuptoj, Ylli, nesër në orën 11 para dite, do të ketë një protest para bashkisë. Protesta është stritur nga Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe opozita, për të protestuar për këtë aferë. Nuk është protesta e fundit që do të ndodhë, është një protest e parë, që ta garantoj që do hapë si parin e protestave ke bashki e Tiranës në mos të përjapshme çdo 10 ditë. Derin sa Erjon Veliaj të largohet nga ajo zyrë, sepse e ka kompromituar rënd pozicionin e administratorit qytetit. Kjo që thoni ju, bashkinë e Tiranës, në vënd që tjetë një institucion shërbimes për qytetarët, e ka kthyer të gjithë bashkinë që punon për Erjon Veliajin. Herë kujdeset për imazhin e tij, herë kujdeset për PR-in, herë për Facebook-un, herë për xhepin e tij, që është bërë miliarder. Dhe Ylli, të them një gjë, e kam masur shpeshherë dhe në biseda informale me shumë gazetarë. Ndërkohë ju do bëjmë një stat po. Bashkia po blindohet në momentet që ne flasim, nëse regjia e ka Rozhani më njofton që e ka kaluar te regjia një video. Dhe mund të shfaqim. Po marrin masa, po blindojnë. Si po blindojnë në Veliajt, edhe ka të gjithë. A e kemi? Makina policia, kështë me fëtuar. Po, këto janë pamjet. Ja ku i ke ju lisi. I kam publikuar të mund fakt pak më parë, sepse kjo është video që ma nisën nga disa zonat Tiranës që merdhe. Ta më mirë, masë sigurie. Po, masë sigurie, po. Masë sigurie për qatë bashkë e Tiranës. Doj gjynë në rezë me bo. Belinda, atere bashkë, se do t'jemi në lidhje dhe... Dy fjallë të fundit. Ajo është gudinë e... Ajo të kam... Dy fjallë të fundit. Ajo të kam më ka bërë shumë për shtypje në pushat, ka qënë konsensus i gjërë në qarqe politike, mediatike, ku të doni ju. Ku ka qënë? Që Erjon Veliaj nuk mundet. Media jo? Se ka shtun para dhe pushtet. Jo Belin, media jo? Ky Erjon Veliaj. Edhe politika. Po thot gjë tjetër. Kishte shtun para. Okej, okej. Ku i gjeti para ky njeri? Pyetja ishte ku gjeti para Erjon Veliaj? Dhe ku e gjeti gjithë këtë pushtet kaq të madh? Një njeri që në fakt do duhet ishte shërbëtori numër 1 i qytetit Tiranës. Kështu që ky konsensus i madh dhe kjo arrogancë e Veliajt dhe drejtorëve të tij në qytet që rrinin gjoksin, që ne jemi milioner, ne do të harxojmë miliona, në fakt është zbërthyer tashmë në këtë skem që këta kishin ngritur. Këtu ka qenë burimi i parave. Jemi okay. 5D-ja dhe inceneratori i Tiranës. Belind, ndaj i bëj thirrje atyre që na ndjekin Ylli, kush të banon Tiranë brenda mundësive nesër të vinë në protestë para bashkisë Tiranë orën 11 në protestën e parë për largimin e Erjon Veliajt nga zyra e kryetarit të bashkisë. Faleminderit. Faleminderit dhe ju, dhe të bashkë do të jemi në lidhjen e misionit pasarse. Faleminderit. Ola, sa është buxheti vjetor i bashkisë? Ta lidhje këtu? Të bëj një lidhje, u vëdim aty? Vetëm një lidhje. Po jo se më. Bëjmë ta përmbledhim politikën. Po do na mbeten pika transhishme pa thënë. Jam më direkt, shiko. Shiko. Këta vënë ta përmbledh. Këta vënë në mëngjes në punë. Ke një grup në bashki që vënë në mëngjes në punë. Vënë. I japin tendra njëri tjetrit. Po. Mbasi gëzojnë, hanë dhe pinë me tendra, vendosin të bëhen dhe investitor. Bën. Dhe krijojnë konsorcium. Biznese. Ndërtojnë hotele. Në këto hotelet private një ndërtojnë punët prapë i bëjnë me njëri tjetrin. Brënda grupit të tyre, pra nuk dalin jashtë. Kontraktojnë njëri tjetrin, plakat i bëjnë me njëri tjetrin, qimenton, gjitha. Pastaj çfarë bëjnë? Përfitojnë nga shteti privilegje. Ndërtojnë atje ku nuk ndërtohet pa leje, marrin koncesione nga shteti, taksa dhe privilegje të caktuara. Tani mbasi kanë siguruar gjithë këtë luks,
mbasi janë pasuruar, mbasi janë bërë investitor, mbasi kanë marrë status investitor strategjik dhe privilegje nga shteti, çfarë interesi kanë këta njerëz? Këta njerëz kanë interes të mbeten në pushtet. Pra këta nuk vend bëj fushat për Rion Veliajn, që e thamë ne aty. Këta vend bëj fushat për veten e tyre, se vetja mundësi që këta të ruajnë këto privilegje dhe vetja mundësi që këta mos ndëshkohen nga drejtësia është që Rion Veliaj dhe Partia Socialiste të mbeten në pushtet. Prandaj kur këta vënë në fushat, këta janë duke luftuar për parat e tyre, nuk janë luftuar thjesht për Rion Veliaj. Dhe ajo që ka bërë Rion Veliaj, që tani e lidhin natyrshëm me këtë do dalë, është kjo gjë. Ka krijuar një strukturë gigante në Bashkinë e Tiranës dhe ka krijuar këtë strukturë nepotike për t'i shpërblyer të gjithë me rroga, me punë, me tendra, me koncesione. Dhe kjo është vetëm ajo icebergu se në Bashkinë e Tiranës tre çereku i drejtorëve kanë kompani private, që nga kompani taksish, e të kompani ndërtimi, e kompani zëri, e kompani marketingu, e kompani të çfarë do lloj, po ta gërmosh sa do pak, ti shikon që gjysma e parave të Bashkisë Tiranës, metaforikisht gjysma, vete te kompanitë e punonjësve, drejtorëve të kompanisë. Po tashoni se janë këto para? Po. Ola. Sa është buxheti vjetor i Bashkisë për çfarë përdoret? Që tha Neri Tani, këta jo vetëm që çojnë hotele, po i çojnë edhe në ndërtimin e pallateve, sepse na rezulton që po bëjnë tre pallate yllë. Jo, po ne prit. Po ti nga Kina ndan. Ne deri më sot kemi thënë. Po tjetër po të vetë. Pastrohen pse po pra aty do dalim pastaj. Çfarë bën këto para? Ky e nisi sigurisht është satanik, që nuk është. Ti po e vazhdon 17 klekun. Po më qenë se nisi ta para. Po prit pra tani. Po por sa janë parat po të pyes. Se 330 popullata që na popullata që na ndjek ola. Në vit është buxheti që na xhon 330 milion euro argjon me natën. Në varësi të Tiranës. Në varësi të. Ku fillon që populli të kuptoj? 330 milion euro në vit. Në vit. Pra në 6 vjet afërsisht. Dhe tani se jamini në 6 vjet ke rreth 1.8 miliardë euro. Tani si përdoren konkretisht e kamunë? 300, këto 330 milion, dhe sa shkojnë për tendera? Gjysma e këtyre e kësaj shume, diku te 45% shkon për tendera, për investime. Në vit. Pjesa tjetër, i bie diku te 20% e buxhetit, janë 80 milion euro që shkojnë për pagat e punojësve, dhe pastaj ajo që ngelet 20% shi tjetër shkon për ndihmë ekonomike, bonus për banesa sociale dhe për shpenzime operative letra stilo lapsa të Bashkisë së Tiranës. Kush i kontrollon? Prit. Vazhdo se jamin? Po, edhe dieta dhe bileta avioni se kjo është një bashki që ndryshon. Bilini pyeti nga gjithë para. Çfarë po flasim? Po flasim për 330 milionë euro në vit, që mendon këta. Në 6 vjet, 7 vjet sa ka ai 1.5 miliard, 2 miliard euro. Janë menaxhuar. U 130 janë nga taksa direkte të qytetarëve të Tiranës. Pjesa tjetër është nga taksat e buxhetit të qeverisë qendrore. Tani 300 milionë në total. Nga këto gjysma vën tendera. Tendera, investimet gjithë tendera. 165. Ndërkohë rreth 72 milionë euro direkt dhe pasaj ndërmarrjet e tjera sa vën rreth 100 milionë euro paguën rroga. Pra ne mbajmë Bashkia e Tiranës me taksat tona harxhon rreth 172 milion sigurt apo po ti shtosh dhe ndërmarrjet që nuk janë ke buxheti direkt i bashkisë, se janë agjencitë varësisë, mund dhe ke 100 milion euro. Pra ne paguajmë Bashkia e Tiranës na kushton e qytetarëve shqiptar 100 milion euro në vit. Po, ky është pushtet, pushtet rrogash. Dakor? Vazhdo. Pjesën tjetër flasim për njerëzit pasaj. Pra, pyetja tjetër imja ishte kush kontrollon investimet e hyjësit dhe ndërmarrjeve të bashkisë? Dhe të rrugë, po të rrugëve, kush kontrolon këto? Kush i kontrolon? Atër, struktura e bashkisë është e tillë. Administratori përgjithshëm është Erion Veliaj dhe nuk ka asnjë pozicion kanalizues për të shpërndar strukturën. Kemi drejtorin më të rëndësishme, është ajo që drejtoj deri në fund të vitit 2023, deri për para arrestimit nga Taulan Tusha, që është drejtoria e punve publike, që ka drejtorin e prokurimeve, pra, drejtorin e finansës, të burimeve mështetëse, të gjitha ato. Pastaj, o e rregulli si është, kush i kontrollon këto? Erion Veliaj. Po këtë më thuaj më tani që ta di popullata, që na ndjek. Erion Veliaj kontrollon. Kemi edhe shahat. Po. Që janë ujësjellsi, janë ndërmarrjet publike, është Eko Tirana, është Tirana DC, ka disa dhjetra kompani që janë në pronësi të Bashkisë së Tiranës, të cilat i japin një strukturë bashkë me 8600 që janë të deklaruar që punojnë edhe paguhen nga Bashkia e Tiranës, i jep një strukturë prej 10.000 punonjësish Bashkisë së Tiranës që
i ka të punësuar dhe që ka në pushtet. Dhe që siç na doli, një pjesë e mirë e tyre dhe drejtorive nuk punojnë fare për qytetarët e Tiranës, por punojnë për veten e tyre. Shkojnë në punë, paguhen me taksat tona dhe i japin tendera vetes. Tani, çka punojnësit? Bashkia e Tiranës ka rreth 8600 punonjës dhe po të shtosh dhe punojnësit në për agjencitë e tjera, vendi ku ke 10000 punonjës. E dini që 10000 punonjës? Popullsia e Bashkisë Tiranës është 685000 banor. Pra për çdo 66 persona ne kemi një punonjës në Bashkinë e Tiranës. E imagjino të thonë një person për 66 banor punon në Bashkinë e Tiranës. Është administrata më e fryrë në botë. Unë mora krahasimin me Stambollin. Stambolli është 16 milion banor. 16 milion. Stambolli e ka ekonominë 276 miliard dollar në vit. Shqipëria e ka 25 miliard. Pra vetëm Stambolli e ka 10 herë ekonominë e Shqipërisë. Dekord? Dhe di sa e ka raportin Stambolli? Sa? Një me 200. Një punonjës për 200 banor. Pra me, është nga ekonomit. Stambolli është më i madh se 15 vëndet të BE-s. Qyteti vetëm është më i madh se rrëth 15 vëndet të BE-s. Dhe ka një raport tjetër. Bashkia Tiranës është administrata më e fryrë bashkjake në botë. Unë, përveç numrit të punojnësve, unë po të theme, di qarë drejtori shka Bashkia Tiranë që të qikosh, është janë, është shmënduri se qfa drejtori shka. Ka një drejtori të përgjithshme të... Së sa interesante është, ka një drejtori të përgjithshme Bashkia Tiranës, e nëzora këtu, të vetëm, shikoni vetëm marketingu. Ka një drejtori të përgjithshme të marrëdhënieve me publikun dhe me jashtë. Drejtori e përgjithshme e madhe. Tani kjo drejtoria përgjithshme e madhe ka tre drejtori të vogla poshtë. Ka drejtorinë e marrëdhënieve me jashtë. Drejtoria e marrëdhënieve me jashtë ka dy sektor. Sektorin e marrëdhënieve shumë palshe dhe sektorin e marrëdhënieve dy palshe. Se Bashkia e Tiranës ka sektor shumë palsh, bashkëpunon edhe me organizatat KOKB-n, shumë palshe janë KOKB-ja, OECD-ja, Këshilli i Evropës, bashkëpunon Bashkia e Tiranës dhe ka një sektor të veçantë për këtë gjë, pasaj ka edhe dy palshe. Se Bashkia e Tiranës ka marrëdhënie, ka protokolle shkëmbimi tregtar, import, eksport me vendet, që është një absurditet. Pra, detyria marrëdhënie me jashtë, me dy sektor. Kë detyria përgjithshme. Pastaj kemi drejtoria e komunikimit me qytetarët, kë kjo detyria madhe përgjithshme. Aty kemi sektorin informimit të qytetarëve. Pastaj kemi sektorin e konsultimit me qytetarët, se ku konsultohet i zotë mërvesh. Pastaj kemi sektorin e komunikimit elektronik me qytetarët, se që të komunikosh me email me qytetarët, duhet të ndryrin vete. Këto më ndryrin këto nëpër këto media sociale. Dhe njëherë, jo, komunikimi me qytetarët, prit, do vim aty se ka tjetër detyri për atë. Kjo është që ti çosh email qytetarëve ka një detyri të posaçme në Bashkinë e Tiranës, se nuk mundi çosh me letër ka detyri të veçantë për t'ia çuar përgjigjen me letër. Ka drejtor për këtë punë. Me elektronike ka, po. Ka drejtor pra. Drejtor për këtë punë bushat. Tani çka ka pasaj? Pasaj ka iku kjo? Tani ka një drejtori tjetër që ka një emër tjetër, drejtoria e përgjithshme e medias dhe komunikimit. Pra e para ishte marrëdhënie me publikun, po tani kemi edhe të komunikimit me publikun. Po ç'bën kjo vallë? Prit. Edhe kjo drejtori e përgjithshme. Shkoj ka tani kjo. Kjo ka drejtoria e medias dhe komunikimit, nën të madhen. Aty ka sektori marrëdhënies me median, ka dhe sektor të marrëdhënies me publikun. Pra kishin drejtori të përgjithshme që flisën me publikun, elektronikisht dhe me shkrim. Tani kemi drejtori tjetër që flet me publikun. Dy drejtori. Po. Të dy apo tre. Dhe flas me publikun. Një drejtori e madhe me publikun. Tani, pastaj ke drejtorimi, drejtoria e komunikimit digital, se këta komunikojnë në mënyrë digjitale me publikun. Pra kishin një komunikim elektronik. Tani digjitalia që ka ndryshe nga elektronika. Po çaj drejtori tjetër, ke një drejtori tjetër përgjithshme. Është qesharake, po. Është strukturë qesharake. Pastaj kemi drejtorinë e monitorimit të medias. Pra këta kanë një drejtori që monitoron media, në motorun e çfarë themi? Se po mos na monitoruar. Veçmas gjitha këto. Prit. Kjo ishte për komunikimin. Tani çka kemi ne? Prit tani sekond, prit. Kemi një detyri për promovimin e qytetit, se nuk mjaftuan një detyri për të na edukuar ne, për të komunikuar, për të na mbushur mendin. Tani kemi detyri për promovimin e qytetit. Detyria për qytetin është fantastike. Aty ke drejtori e kulturës dhe trashëgimisë kulturore. Kulturës dhe trashëgimisë kulturore. Prit, trashëgimin e kanë bërë lësh komplet, e kanë ngrirë ashtu. Ke promovimin e qytetit ka një detyri kulturë dhe trashëgimisë kulturore. E cila me sa duket pas ka qëllim për ta shkatëruar trashëgiminë kulturore, se në Tiranë s'ka ngelur asnjë vil, s'ka ngelur asnjë rrugicë, s'ka ngelur asnjë pemë që kishte vlera trashëgimore, kulturore, historike, pa u prishur. Po ne paguajmë Bashkinë e Tiranës që të na imbroj këto. Dhe këtu te kjo drejtoria e kulturës dhe trashëgimisë kulturore kemi sektor të projekteve të kulturës dhe të artit, po kemi edhe sektore të trashëgimisë së kulturës dhe të muzeve. Drejtori veçanta. A dëgjon? Dhe të vazhdosh pasaj. Domethënë Ke kjo detyria tjetër e përmi qytetit, ke edhe një detyri të informacionit, se ka kjo s'ka informacioni. Pra ti komunikon, ka detyri për të komunikuar me e-mail, ka një për elektronike, ka një digitale, po ka edhe një me kiosk, se ka ca pika informacioni.
në qytet duhet ketë. Dhe këtu tani e kemi kjo detyrë tjetër përgjithshme këtë detyrinë e informacionit të qendrave të informimit. Pra një e fryrë komplet. Pastaj ke drejtori sektori sportit në komunitet etj etj. Domethën kadareja të në punë si parati të endrave e paska shukot. Unë i bëj një kërkesë. Kjo nga pallati i madh i endrave. Bëj një kërkesë qytetarëve të Tiranës. Hyni ke Bashkia e Tiranës, është i vetmi informacion që gjeni dhe shikoni strukturën e Bashkisë së Tiranës. Kjo është pjesa e detyrisë qendrore. Është qisharake. Qisharake. Vetëm për të punësuar njerëz. Prandaj di pse ka detyri të përgjithshme, që ka disa drejtorë dhe sektor, sepse pagat në administratë janë. Drejtori i përgjithshëm ka rrok shumë të lartë. Drejtori ka pak më dulë se ai. Sektori pra kur ti je shef, ke një rrok se s'mund punon specialist. Tani do të themun ty se çfarë ndërmarrje ka, se i kanë nxjerr rola këto po ja marr. Ndërmarrje po aty brenda. Shikosh çfarë ndërmarrje ka Bashkia e Tiranës. Se po blindohet në këto momente, në këto momente që po tregon këto ti po blindohet. Më shkruan njerëz dërgo kamerat. Çka tani themun? Do t'i dërgoj ky djali. Do të lexojun ty tani. Endri Meksi se ky është që ka kamerat. Shiko çfarë ka Bashkia e Tiranës. Shiko çfarë organizmi ka se Bashkia e Tiranës. Shkruan njerëz. Studios kemi vetëm. Shiko tani. Ne këto kemi. I dërgon ai. Është tjetër poshtë. Po që se ne do vim ke punëtorë. Zyra paralel. Jetë drejtori. Do mjaftë. Është drejtori tjetër. Endri Meksi është drejtori tjetër. Dhe po të shohësh se çfarë bën Bashkia e Tiranës, thotë do jap tokë truall që kanë në pronësi që të marr zyra. Pra ka ndërmend edhe tash tokën organikën sepse vetëm investon. Çfarë kemi tjetër se jemi? Ti ke drejtori e përgjithshme pastrimit dhe gjelbërimit. E kemi. Ke edhe një agjenci të parqeve të rekreacionit, se gjelbërimi dhe parqet janë dy gjëra të ndryshme. Parqe dekoracioni. E rekreacionit, rekreacionit, e argëtimit, ta bëjnë koncertet. Pra ti ke detyri e përgjithshme e pastrimit dhe gjelbërimit, po ke edhe një agjenci të parqeve dhe rekreacionit, se ka gjelbërimi lulishtes, ka detyri më vete, po drejtori për këta që i mbledh për të kënduar, po, ka, po, se kishë këtë bushati. Shiko, aty pas kemi agjenci për mbrojtjen e konsumatorit, ka detyri e përgjithshme rrugëve dhe ndriçimit publik, pa parqe, gjelbërim, rekreacion, rrugë ndriçim publik, veçme, Tirana parking, pra sa ka të rrugë ndriçimit, po ka edhe një për parkimet në rrugë, që detyri wow, vete. Wow, se, wow. Pra rrugën e kanë coptuar, kanë marrë drejtori e trotuarit të rrugës, drejtori e dritës së rrugës, drejtori e pastrimit të rrugës, drejtori e gjelbërimit të rrugës. Pastaj ka drejtori të parkimit të rrugës, se drejtori e parkimit merret me parkingje. Parkingjet në rrugë, në vizoni, shënon, edhe parkingjet publike që ka bashkia. Rrugën ndriçimin e bën dikush tjetër. Vazdojmë, po shiko. Pastaj ka drejtori, pastaj ka drejtori për taksa, inspektorati mbrojtjes territorit, qendra kulturore e Tirana, drejtoria e konvikteve, klubi sportiv Tirana, qendra komunitare multidisiplinore, emër fantastik. Multidisciplinore. Çfarë punë bën kjo? Multidisciplina. Pastaj ke një qendër, qendra të qëndrojmë së bashku. Pastaj ke qendra komunitare pa prit. Ka drejtori qendra të qendrojmë së bashku. Pastaj ke jo është vetë qendra. Pastaj ke qendra komunitare Gonxha Bojaxhiu, pastaj ke qendra komunitare Shkoz, pastaj ke agjencia shëmbimi funeral, agjencia administrimi tregjeve, qendra rinore Ten, mbrojtja dhe zjarri nga dhe shpëtimi, mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi. Qendra sociale Streza, qendra komunitare Terrenit, muzeu vendor, shtëpia studio Kadare, qendra restaurimit dhe realizimit veprave të artit Tiranë. Pastaj kemi qendrën e realizimit veprave të artit Tiranë. Prit. Agjencia Rinis, gjithë ato qendra rinore kemi dhe agjencia Rinie. Pastaj vazhdojmë. Muzeu Vendora Goldi, klubi sportiv studenti. Pastaj kemi klub sportiv studentin. Po më është student. Kupton? Klubi sportiv. Është klubi mirë. Pastaj kemi klubi sportiv jo në Bashkinë e Tiranës pra. Po pra, me lojë me dorë, po. Klubi sportiv shumë partiz shumë sportet Partizani, po. Një minutë. Galeria Arteve Tiranë. Vazhdojmë. Qendra komunitare për persona me aftësi të kufizuara. Shkolla Ligjore Kuqe, agjencia industrisë kreative, industrisë kreative. Tani prit. Agjencitë në varësi dhe ndërmarrjet. Ktu pastaj bëhet kërdia. Ndërmarrja metalike Tirana. Pastaj kemi ndërmarrje metalike. Po çfarë bën kjo? Nuk e di çfarë bën dorë. Sa kemi uzina mekanike Tiranë. Janë këto që ja marrin për të ndërtuar, i mbajnë, i menaxhojnë pak, pastaj i privatizojnë. Pra kemi ndërmarrje metalike Tirana dhe kemi uzina mekanike Tiranë, më veçmas, në varësinë e Bashkisë Tiranë. Uzina pjesëve ndërrimit të automjeteve. Ëh. Ne prodhojmë pjesë ndërrimit të automjeteve. Vazdojmë. Oficina e automjeteve kemi oficinën e automjetesh. Po uzina e automjeteve është kjo më ylli. Po nuk kanë shkoz, kush një uzinë. Tani vazhdojmë pak. Qendra reaktive rekreative kulturës, qendra sportive Tirana, parku i transportit urban të udhëtarëve, ndërmarrja e dekorit, rezidenca studentore, okay, ndërmarrja e trajtimit studentëve, Eko Tirana, ujësies kanalizime, klubi futbolit Tirana, janë bërë 10 klube, Tirana Agrikultur, Tirana DC, kompani ndërtimi, Tirana e tjerë. Dhe vazhdojmë. Janë pa fund. Do të thonë një strukturë që do të thotë, këta 10.000, këto janë struktura të krijuara të gjitha për të menaxhuar pronat publike, për ndërtim dhe për të punësuar këta njerëzit. Tani, e fundit dhe unë e mbylla, sepse me shifrat. Po s'kesh të vazhdosh më se ti. Tani unë po e them. Ne kemi mbledhur gjithë emrat e ndërmarrjeve të botës. E dini juve se drejtorive të botës janë vendosur aty. E dini sa është raporti midis edukatorëve në Tiranë dhe policëve? Çka kemi në Tiranë mendon ti? Më shumë polica apo edukatorë kopshesh? Tirana ka 650.000 banorë. Duhet të ketë kopësh për çdo. Jo, policë duhet të ketë. Janë aty aty. Policët me edukatorë. Barabara. Po. 600 me 600 diçka. Se ku e kisha
se ku ishin 600 me 600 e diçka. Tani ti gjithta që më recitove mua ti. Ne kemi ekzistojnë. Policia bashkake ka 600, kemi 600 policë bashkiak. Sa ka drejtoria e policisë Tiranë? Sa ka drejtoria e policisë Tiranë që merret me çdo gjë, ka vetëm policia bashkake e Tiranë 600 tani. E di se çfarë ka tani? Drejtori e di se sa edukatore ka? Rreth 666. Miku im më shkruan këta qengën për 101 vjet burg thot. E kuptoj. Në Shën Helen, që mos dalin me në Korsik. Po. Tani, e kupton se po, jemi? Po. Pra një qytet që ka 600 policë, vetëm policia bashkake është 600 veta. E kupton? Po, a që më luftoj sa i mirë i shkret atëre, 600 persona. Ti a merë të policia shtetit, dhe nuk pranoj e i këmë... Nuk e di sa ka detoria policia të nga, sa ka policia detoria policia. Tani, ore, me këtë numër 600 që ka i, ore, tani, 600 policë dhe 670 edukatore për kopshtë të Tiranës, pra fëmijë të Tiranës kujdesin nga gjë, kurse policës vetëm vënë gjoba parkimi. Asë tani, çfarë kam lënë këtu, çfarë nuk. Si vjen gjoba parkimi? Ndërtimin e lamit, po. Çfarë kam lënë, çfarë nuk kam lënë pa ngatruar? Ishte majdanuar. E di sa është aparati bashkisë, edhe një fundi fare, ylli, e mbylla fundi fare. Çfarë do të themi? E ylli e mbylla fundi fare. E di sa është vetëm administrata e bashkisë, vetë e rionit, që ndihmon rionin 1659 persona. Aparati bashkisë Tiranë, 1600 persona, sa. 1600 ata arrin mbi njëri tjetrin aty. Se ambiente shumë 10 ministri, 1659 persona janë punonjës administratës së bashkisë. Jo të ndërmarrjeve. Tani, qëndrimet... Radhe kaluar, kur bëj Big Brother VIP 2-shi, ishte edhe këshiltari bashkisë që hyj aty. Ishte edhe në Big Brother. Po. A mama, Po. Një nga 20 këshiltarët ishte i Big Brother dhe paguaj. Edhe në Big Brother, po. Dhe paguaj. Këtë gjë që Sheshi Skënderbej ka njerëz. Ka vëmendje edhe. Drejtora. Ajo reja atje ka drejtora që kujdesen për të. Tani, qëndrimet politike, kisha edhe pyetje tjera, po tani, Allah, kjo gjë dhe ne do vazhdojmë të mëvon. Qëndrimet politike për skandalin e Bashkisë Tiranës, kush ka foru dhe kush ka eshtur? Vizje bashkë do rrisot në një me jep doli e qartë ku cili është pushteti bashkisë. Po, në një aksion në sot dhe opozita ka lajmëruar protestën nesër, siç e tham, sot ka dalë Arlind Qori me vetët, ka dalë shkëmbë biçikleta me çroja në ata të gjithë që se s'kan gjata, me numëroj se jam mini këtu, nuk del gjë për ata. Jepë sinkronin çik lutem. Nuk është përgjegjësi individuale, por pjesë e një strukture të mirë organizuar kriminale dhe ti je në krye të saj. Ndaj Rovenijaj, shko të shok të tu, në Burg! Pra, ishte vizja bashkë, Rovenijaj, dalin. Ta dolin, tani njësë dhe dalin dhe opozita thonë, morë një bëdjetë. Me gjitha të, kryetarin e Lëvizjes Bashkë nuk e pashtë të planë, se di kemi ka dalë apo jo, po duhet ta pyes. Tani thua mos e ka blerë Rionvelin. Jo, jo më bëri për pjesë, nuk e pash, nuk e pash prandaj, se ai është në protest. S'ka rëndësi kjo gjë se ti thua gjë tani shumë çuditshme. Ai ka nxjerr këta dhe shiko. Dhe nuk ka nxjerr njerëj, nuk ka nxjerr njerëj. Media ka qenë fare e mbyllur bushat. Media e mbyllur fare ajo. Kur shikoj unë njëri, një kolegu ju, në? Ja, kështë miku ju, nëse, miku ju, nëse, aji. Ta më mori, sa po mbritën në Kenia, tha, e gjitha, fevzo, e gjitha, kështë i kur të djetën, fe. Që aji do t'i thot i shkëti, mo, a të sinkron zorëm ne, që fevzo e thosht e i shkëti, për këtë, e tha, për një drejtor, që i tha, ati, që e kundështoj kjo, ta, e së shë vërtet, tha velje. Po dhe, kanë detyrat e të tjerë, dore, jo pronarët, jo këshu, kanë dhe alë. Ta një si betë kjo punë e media sotë i kjo. Shuale pacim, si ale të këtyre. Si betë, nuk foli media fare. Si qatë bëndë... Po të shikor se qëfar mëllimi i bëjnë Big Brotherit, mediat, 10 artikuj ka qdo media për Big Brother. Me gjithë strukturë që sa po tha se Amini,
Un po them vetëm një detaj. Po të marrësh ti borderon, mbani mend kur dolën rrogat e punonjësve të shtetit, vetëm te ujësjellësi sa gazetar do gjeshim marrën rrogat. Po mar te ujësjellësi se mund të çosh në këto rekreative nuk dion... nuk korruptohet media me 2-3 gazetar tani. Unë mendoj që për sa kohë të kemi këtë strukturë ekonomike ku ty të bëj të pasu shteti dhe të mbaj me buk shteti, do kemi këtë situatë me mediat. Media sot varet nga shteti. Prandaj, ata që sot varen nga Erion Velia, i kemi parë, dhe duken. Nuk është varësin, Ola. Nuk është varësin ekonomike. Po t'i gjoj një minutë, qa duat the. Më shumë se te gazetarët... E qonë te ujësjellësi... Ju lutem, më shumë se te gazetarët... Dhe Tirana s'ka ujë... Okej, jemi okej. Jemi okej. Orxha thot një gjë shumë të vërtetë. Tani ti, revolta tënde, mua më duket ti edhe pak rinik kështu dhe më duket pak e pavërtet revolta tënde, se ti nuk e shikon dhe mund në total. Pronarët kanë halle të mëdhaj dhe shumë pushadit. Dhe tani, një pjesë e mire e gazetarëve operojnë në këtë mënyrë. Po jo ajo që thua ti, se aty ka njerëz shumë pasur të pronarët. Nuk është ajo, përderisa pagat janë kshu e kjo është, nuk është ky konflikt. Konflikti është tjetër, zonjë nderuar. Njerëzit më të kamur të këtij vendi janë ata që drejtojnë dhe median dhe bëjnë me të çfarë duan. E mbyllin kur nuk i duhet. Këtë duhet më po pyes kolegët unë, po jo ty. Jo ty tani se ti nuk e ke eksperiencë. Ti s'e kam eksperiencën unë. Po kjo pika se ty të kanë goditur sa po flet ti, të mien të bien lule të ballit. Të kanë rënë lule të ballit më. Nuk e di për bushatin, po unë jam e vetmja, unë tani më tani. Unë jam e vetmja që kam mbaruar gazetari këtu nga të gjithë, po në rregull. Diti që kam mbaruar gazetari të jam përgjigje unë. Pyeta një drejtorin në Arus të Belgjikës të Kopenhagës të Danimarkës, i thash unë dekanit. Dekani thash unë më fal, po kush vjen në këtë shkollë? E kupton? Kush vjen në shkollën e gazetarisë? Po gratë e divorcuara të diplomatëve, tha, edhe vinin një kategori që s'kishin ku të vinin. Nuk të bënë shkollë e gazetarisë fare. Bile, gazetaria nuk është profesion. Po do të hyjmë një herë tjetër po të kësaj bisede dhe del me këpucë kuqe. Nuk është profesion fare. Gazetaria nuk është profesion, por është marrë për profesion për shkak të raportit, që raport ka me të vërtetën. Ti je një nga gazetaret e pakta shqiptare që ke një raport shumë të mirë me të vërtetën. Po mos tuaj gjëra që janë kundër teje. Unë jam te njerëzit që mendojnë që ka të vërtetë absolute, po mos ta bëjmë debatin. Kush ka të vërtetë absolute, më vaj. Po, sa ata që thonë e vërteta kështu është, por tani meqense më thëjë unë. Po cila është e vërteta? Po ti je një pronar të medias. Se ke rënë këtu te ky, po prit më. Unë kam qenë gazetare. Ke rënë këtu te. Unë kam qenë gazetare ekonomike mediat më të rëndësishme. E ku ke folur? Unë kam qenë gazetaria që më merrte direkt pronari, do ta bësh kështu apo ashtu. Kështu që po vetë urdhon te pronari, po këtë thuaj. Që si njohun. Po pse thua urdhon te pronari? Jo, nuk më urdhëron të do pronari, mua prandaj se jam atje ku kam qenë. Po pra, po mund të thotë ky nesër me po ta shtrëngojnë dhe këtë. Jo, se ky sistem është. Edhe këtë jo i kam thënë. Po nuk është për të diskutuar kështu tani, mos u bëj kaq. Po tani. Të kanë hyrë. Po mos më thuaj. Po të ka hyrë ideja tani që bota vërtitet rreth teje. Mos më thuaj. Do të dakord, për të teje. Bota vërtitet rreth meje. Globi. Jo, po të fare molla ç'a. Do të them. Ç'a. Je duke thënë. Un orientoj zonjën bisedën dhe po të them. Një nga problematikat më të rëndësishme këtu janë pronarët e medias. Dhe unë po them, kam qenë gazetarja ekonomist që pronarët e medias më merrin në telefon dhe më thonin do ta bësh lajmin kështu. Atëre, unë jam gazetari që më ka marrë dhe më ka unë jam gazetari, a dëgjoj dëgjoj. Që kam botuar emisionin, kam publikuar emisionin dhe më ka marrë, më ka flakur jashtë. Pronari. Pik. Dhe lere. Çfarë më thën kjo? Në vend në disa vende. Po, me që një ekspert për një të provoj keni më bërë. Se po s'jeni ju se ju një të provoj keni. Atere lere këtë mua bet, po them... Yli po i thot olë qa e pret, se s'ka parë gjë akoma. Yli po i thot me dashuri për të mbrojtur, po mënyra si po e thot... Jo, po mënyra si ti them se s'do të atë gjoj. Kjo më thot mua tani diferenca e lekve, krijo ka situatën që merë. Ku ka njëri pa lekë ma me dhe? Këta do të tani për të grabitur pjesat të rëmuse e medias. Ti tani qa do të thuash mua këtu? Që media është në regullë, në rastin e Veliajt. Jo, po ta marri me idenë tënde, zotë Ylli, që biznesi që vjetë s'ka faj, ka faja i që korruptone dhe media është. Po, unë s'po të flasë për biznesin. Po, media biznes është. Nuk e kemi. Po, media biznes është. Kush e korruptone? I mund të bej, po ti. I duaj këti emisioni një konflikt, se ishim gjithë në imëndje, dhe patë talentin ta kryojë, zotë Ylli. Tani kalojmë të pjesa tjetër. Të rendi ditë. Të rendi ditë. Ola, përpikë. Ylli Rakipi bën copë gazetare Nola. Bëjnë të sopë. Kushtë të nëzirë me?
Po unë ndaj ngrijem këtu, ndaj vi këtu, këtë të bëjt qop ty. Se unë s'kam asnjë punë tjetër. Asnjë punë, nuk kam asnjë punë tjetër, vi këtu të të bëj keq ty. Gjithashtu, gjithashtu. Po çfarë fletani, çfarë po rrithe? Je duke folur për sprapi komplet. Unë po të pyesoj dhe po të them një gjë shumë të thjeshtë, të vërtetë. Unë po zgjidh të mos përgjigjem më. Pse të përgjigjesh? Nuk po përgjigjem. Po s'ke çfarë përgjigjesh? Po patjetër. Ti më thua mo media është biznes. Në mënyrë edhe pik, nuk është kështu. Në mënyrë pronarti jam biznes, nuk është kështu. Në mënyrë dramatike kjo do jetë pjesa më. Ne nuk e di ti. Te e di shumë keq. Dramatikisht kjo do jetë pjesa më e shikuar e emisionit në YouTube. Për fatin ton të keq. Jo, varet me, qëse një pjesë e mire këtë reportaje dhe këtë është një problem që ne diskutojmë pak. Këtë do shkëpusim. Demi media dhe roli që ka media në këtë që. Dhe mbi gjitha dhe probleme që pëngrejë, tani, që jo gjithë të tarët i në shtronë prënarve. Dhe ne duhet të promovojmë ato raste të cilat raste pozitive që qëndrojë. Në rastin Velijaj, po hymë tani, jo. Më thua, jo, vaj, po të pysh, më ja, po të them pra. Në rastin Velijaj, cila media dhe cilit gazetar ka ndalë sot, i që ja ta them, Andi Bushatin dhe dy të tjere. Ola me Entona Bilekajn, kanë qëndje ke emisioni i Klodiana Lalës, por e pash. Në një emision, në një televizion që i bën gjithë ditën furçe Velijajt. Ky lloj angazhimi dhe raporti me të vërtetën duhet duar trokitur. Janë të pakët, janë të minimizuar, por tregon një fije shpresë që po rezistove, mund të arish të thuash disa të vërteta. Ne semi. Ose që ta mbyllim të gjë, që ta mbyllim me paqe dhe me një mësim moral se çdo. Po s'kam thirrur rolën në emision tani luftoj me. Jo, pse çdo debat duhet nxjerrim një vlerësi moral. Në Shqipëri, unë falenderova Belinin fillim të emisionit, në Shqipëri, pavarësisht nga cinizmi që ne kemi për shoqërinë shqiptare se kanë rritur gjërat, ka ende njerëz që rezistojnë. Që rezistojnë të keqes dhe që mundohen edhe me koston personale për të thënë disa të vërteta dhe për të dhënë një farë kontributi. Jo, emisionin e ndërtoi unë, dhe nuk është ky emisioni. Po mi më... Ti ka një 4 njerëz ose 5 njerëz që bëjnë këtë, që përmendi Bushati i pari, ti i dyti dhe i treti. Qofse ju vini për të kundërshtuar pyetjen që ju bëj unë, po bëj pyetjen, bëj pyetjen. Po se ta e prisha pjesën e parë, sepse ti si ishe këtu, ishe të Çimi Peka, Çimi Peka, më falë, dhe po flisin e të Çimi Peka, me një njëri që zihesh, me një njëri që zihesh aty, për balë, mbaron me atë sherin, ose ngrihesh i këntijet gjithë. Po të gjitha të emision, unë e bëra të enën, dhe tani përsërita vetëm se e kërkove ti. Të gjithë pjesën se kush... Përsërita e njitë. Kush i ka vjedhë? Jo, kisha temat të tjera. S'kisha drejtorët sot. Kisha atë që doli, faktori profesor. Një minutë. Pjesën e dytë po të thosha media. Media po të thosha, zotri. Çfarë bëri në këtë rast? Ja ta them. Jo katër veta. Hajde flasim. Ola, Ola Zama deri gjithmonë. Hajde flasim për këtë pjesë. Jo vetëm për rastin e Veliut, edhe në të gjitha rastet. Po Ola Zama është një këtu. Ore, kam një kënaqësi perverse ta marr un flamurin e sherrit me ty sot. Po merre më. Mund të kthehesh me mua. Të vazhdo tani. Po s'kam unë. Mund të thash bëra pyetje. Po jo, po them. Pyetje o media shqiptare zotri ku ishte? Po aty dhe më shkatë. Ku ishte dhe ku është? Ku ishte dhe ku është në këtë rast? Media, këtë po të pyet. Ja pra ta them unë ty. Iqe këtë emisionin ku ishte Ola Dije. Top Channel 0 lajme. TV Klan 0 lajme. Ç't pyet apo? Me përjashtim të këtij emisioni që un përmenda News 24 0 lajme. Tani, pse i përmenda këto ABC-ja 0 lajme? Se ti përmënda këto, Klan, Top, News 24, ABC, e shumë tjera. Ti përmënda për një fakt thjesht, se janë televizionet që i bëjnë lavazh truri njerëzve për ditë në favor të Elion Velis. Arritëm 1 milion pem, u bë filan shkoll, dhe kur heroi tyre kapet me duar në presh, apo me duar në bajga, ato mbyllin gojën. E keqja këtu, pavarësisht se mediat i kemi në këtë derexhe, po në këtë derexhe janë dhe pika tjera. E keqja këtu dhe konkluzioni që nxjerr unë nga kjo është pak i ndryshëm. Që në gjithë këtë histori, fakti që mediat po përpiqen të bëjnë sikur kjo ngjarje nuk ekziston, është prova më e fortë që tregon se Erion Velia që komandon këto media ndihet fajtor.
prandaj do t'i vër kapak kësaj. Pra, Erjon Velia e di që sa më shumë të flitet për këtë çështje, aq më shumë ai është një hajdut i ngjashëm si Qato, si Molla, si Tusha. Dhe prandaj po bën një vetazgjesim, duke pranuar publikisht që unë jam si këta, prandaj për këtë gjë mos flasim më. Në fakt, këto media që ne po themi janë me Veliajn, po i bëjnë gropën Veliajt, se duke treguar që gjithë mediat që kanë bërë propagandën e Veliajt, sot po heshtin, tregojnë që Velia ishtë një ajdut se gjithë tjerët. Dhe duhet të shohë një element, se në që se flasim për censurën e medjave për këtë rast, nuk është censur ndaj një partije politike, është censur ndaj Spakut, se akuzat dhe këtë skeme ka zbuluar Spaku. Pra ne kemi mediat të cilat bëhen pjesë me një segment të shtetit, me një fraksion të shtetit, kundër një segmenti tjetër. Kur mediat censurojnë edhe, pra mediat e lidhur me qeverinë censurojnë edhe ato që ka qenë krenaria e qeverisë, ka qenë kryefjala e qeverisë Spaku. Dhe kjo tregon se në çfarë gjendje jemi ne dhe çfarë roli ka mediat. Ndërkohë që roli mediat ishte komplet tjetër. Pra Spaku që ata mburren që Spaku që thon Spaku, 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 kur Spaku godet atje ku mediat kanë lidhje interesi dhe biznesi, mediat shuhen komplet. Janë gati që dalin kundër një pjese të shtetit për të mbrojtur pjesën tjetër të shtetit. Shikom, ky është një rast simbolik. Që dëshmon se çfarë përfaqëson në të vërtetë ajo struktura e madhe që ne përmendëm. Fakti që ata kolapsuan, ajo batuta që tha i miku jon atë radhë, që ikën dritat, ata ja fikën i ulën automatin, dhe ne e pam. Ti do të shikosh çfarë do ndodhi po u kalua kjo, po ndodhi në një gjë tjetër këto ditë që kjo të harrohet. Të gjithë ata, përfshirë dhe ne këtu, që janë marrë me këtë histori do t'i bëjnë copa copa, do fillojnë, do ta vërë gjithë strukturën në veprim e do t'i bëjnë copa, do merren personalisht një nga një. Sepse gjithë struktura këtë punë ka. Monitoron, identifikon, edhe mbarova. Identifikon, identifikon dhe pastaj godet. Por gjithë kjo, të ndodhi gjithë kjo histori. Shiko, po të mëran vetëm një fakt. U arrestua një nga drejtori i rrugëve, i Ministrisë së Transporteve dhe Infrastrukturës, dhe mediat, kështë e jepnin lajmin, u arrestua krau i djathë i Belinda Ballukut. U arrestuan tre drejtorat e u arrestuan ca zyrtar, ish zyrtar. Po, pra. Ta, ish, ta ish të qenë... Britme madhe për atë. Po, pra, qa të regonde, edhe brënda dhe ati e brënda vetë, unë pra ne kam për debatin para dhe me Bushatin, këtë i kam dhe që ta nuk esh në një strukturë, në një diktaturë e parëzushme. Okay. Po problemi që kemi ne në gjithë histori kush është? E fundit që ata kanë mundur me kundërshtarin e kanë ulur në gjunj dhe prandaj ndjehen të sigurt. E fundit fare shkurt. Edi Rama nuk ka reaguar deri sot. A është një kosto kjo për Edi Rama? Unë mund të vetëm një gjë. Në vitin 2025 ne kemi zgjedhjet e përgjithshme. Aktualisht që ne flasim, zoti Velia është drejtuesi politik i qarkut Tiranës, pra qyteti Tiranës, qarku Tiranës. Unë e kam të vështirë të mendoj që ky do ngjere drejtuesi i qarkut Tiranës. Me këtë barr dhe me çfarë do të zbulohet më vonë, mendoj që politikisht zoti Veliaj ka humbur rolin e tij si udhëheqës politik i Tiranës. Dhe jam i bindur që zoti Rama do ta reflektojë këtë gjë herët avon, sepse nuk mund të bësh fushat në Tiranë më detyruar zoti Veliaj. Nuk e di se ku mund të vëzë zoti Veliaj dhe të bëj fushat për ndryshimet e qytetit, për mbështetjen ndaj kësaj, për transparencën, për luftën kundër korrupsionit, për drejtësinë, për barazim, për gjitha gjërat. Unë e shoh pamundur. Bëhet për ato fushata. E bën? Zbohet për ato. Për çfarë do e bëj fushatën? Ja, për çfarë do flasi? Për ato. Ja, e them. Unë mendoj që politi, dakor. Opinion shkurt do jap. Si drejtues i qarkut Tiranë, godinë e parë Velia e mori në zgjedhjet lokale, sepse humbi kallajin. Dhe u ripërsëritën zgjedhjet në Rrogozhin. Kryetari i Rrogozhinës, si mbështeti zoti Veliaj, është në Spak. Okay. Pra, flas politikisht, ai e ka marrë pa ardhur te kjo. Kjo është një goditje shumë e madhe. Dhe kjo patjetër që dëmton në tërësi të tërën, dëmton Ramën. Edhe pse kur e shikon tek ajo lufta e brendshme që kanë ata me njëri tjetrin, kjo duket sikur avantazhon liderin, sepse lideri po mban balancat e atyre që janë poshtë dhe që mundohet çdo ditë të heqin ai tull që ti zën vendin. Në rastin konkret, në të tërën, goditja është goxha e madhe, si morale, ashtu dhe politike. Gjithë problemi është si do të shfrytëzohet kjo politika është morale nga kundërshtare. Si do të kthehet kjo në votë, si do përkthehet kjo në votë? Dhe ky është handikapi i madh që kemi ne, që gjithë kjo situatë si do të përkthehet, në një lëvizje e cila do të mundohet vendosi balancën. Në qoftë se edhe mbas syrë votimit. Kishëm, është shumë opozita, duhet të bëj opozita për skandalin. Çfarë të bëjmë, opozita e bën yllin. Po bëj opozita.
Un kam mbaruar shkollën e grave të diplomatëve, kështu që nuk kam mendim. Nuk e thash për ty. Jo, jo, s'ka gjë, po sinqerisht nuk kam mendim tek kjo pyetje. Nuk kam mendim. Tani e përgatitë këtë për të thënë. Tash e tregova dhe ishte një gjë që na e tha dikush, po nuk është kështu vërtet. Sot gazetarët të rëndësishëm në Shqipëri nuk kanë mbaruar gazetari. Ti përmendun, po deshe, jo unë. Se unë aty kam baruar, afër të gjurit e shkri. Nuk ta thash këtë që të hapja sërish diskutimin. Të tjerët nuk kanë baruar gazetari. Zotëria, për shembull, nuk kanë baruar gazetari. Që di të sillet si gazetar, mirë. Asnjëri nga ne nuk kanë baruar, po prandaj ka degraduar gazetaria në këtë derëgjë. Gjete një arsye, që gjen gjithmonë një arsye. Për të thënë një gjë të tillë shumë të rëndësishme, gjen gjithmonë një arsye. Jo, jo, madje unë kam dalë nga misioni i gazetarit të bëj komente, kështu që unë duhet vetëm të raportoj fakte, ndaj dhe nuk e gjej veten të përgjigjem për. Jo, shiko. Ti bëj si duash, edhe një. Është për natëndë, gjua kocka s'ka, kocka thyen. Për Edi Ramën. Për është dëmtuar politikisht edhe fati politik. Tani, në qoftë se ne do ishim në një mjedis demokratik, ku njerëzit shofin çfarë gabimesh bën ti edhe të ndëshkojnë ose jo në zgjedhje, Erjon Veliaj do ishte i vdekur politikisht me këto që i kanë dalë. Problemi është, a është barë për Edi Ramën Erjon Veliaj? Unë themi jo. Pse? Se nuk ka shqiptar që e di që njësoj si Veliaj dhe Rama nuk është i korruptuar. Por, Rama, po ta shikosh, këtë shonë në përqarqe, të shonë jo njerës të ndershëm, jo profesor, por të shonë bandit dhe njerës me para. Kështu që Ramës, Veliaj si imazh nuk i prish punë, se janë njëti profil banditi. Por ama, pushteti Veliajt i korracuar me miliona, i duhet, sepse që një pushtet me imazh të korruptuar të arritë prodhoj vota, ato duhet i blej, duhet blej opozitar, duhet blej media. Kështu që në kuptim, në këtë kuptim, akoma Veliaj është një forcë korruptive në pushtetin e madh korruptiv të Edi Ramës. Nuk është një barë. Prandaj nuk ka asnjë arsye Rama, sepse me kriterin të heqin ai duhet si Veliaj, ai duhet të shkrij partinë ose ai duhet i ka të gjithë. Pse duhet të heqin njërin nga ai duhet? Nuk ka asnjë koncept të veprohet në këtë mënyrë. Veliaj si aktor është më i fuqishëm pas Ramës, ëh? Kjo situatë të regoj këtë. Pas Ramës, a i është më i fuqishëm. Kjo që të Hoxha është e vërtet. Nuk ka një problem që sa do cinike tjetë qëqëra jonë, sa do apatike tjemi ne, zbulimi kësaj lojë skeme, i ka lëkundu shumë njerës. Dhe qytetarët e Tiranës, pavarësi se mund të kenë toleruar në të shkuar një denë se mund të ti korruptuar, pavarësi në të shkuar në kanë favorizuar partin, pavarësi sa ndeshme është partia tyre, me këto ngjarje që ndodhet gjithë do kesh gjithë më shumë njerëz që thonë nuk e ha votën as këtyre. Mund mos vesh ke kundërshtari, por nuk e ha votën këtyre. Prit. Dhe kjo është koston dhe jo, prit. Prit. Sepse këta njerëz, ë, do dëgjojnë nga nesër e tutje këto media që ne i kritikuam që heshtën, që ti thonë u bë dhe një rrugë, u shtruan dhe ca pem, u mbollën edhe ca lulishte, edhe një pyll orbital, pastaj do dëgjojnë çiljetën, noizin, ermalin, që do dalin e do këndojnë sa me fat jemi ne, si kur të kishim 4 si Erjoni, jo njit vetëm, çfarë fati, dhe do këto gjithë këto para do investohen prapte një makineri gjigande e shplarjes trurit. Prandaj themun, e keqja jonë është që ne nuk jetojmë më në një sistem demokratik dhe logjikimi ynë për suksesin dhe mos suksesin nuk mund të bëhet nga premisa e të vepruarit në një sistem demokratik. Unë po ta heq fare pjesën demokratike, po them diçka tjetër. S'kemi. Jo vetëm diçka, po them diçka tjetër. Cili është efekti neto në vota i kësaj që bëri Veliaj? Zero. Ai ka hequr ca vota sot Veliaj Partisë Socialiste? Patjetër që ka hequr. Zero. Në është pa mundur në Tiranë. Ore, ky bandit i vuri mina teatrit dhe ju rritën votat. Ky bandit i vuri për pandemi mina teatrit. Ky korruptoi nga korifejt e skenës 80 vjeçar deri ke estradaxhit 20 vjeçar. Jam dakord. Dhe gjithë njerëzit i rritën votat në zgjedhjet e ardhshme. Dhe do ketë kjo kohë. Jam dakord. Por çështja e teatrit nuk ishte çështje kaq thelbësore sa kjo në kuptimin kur është e qartë se çfarë është e mira, çfarë është e keqja. Në teatr, ajo që bëri Zoti Rama ishte që
tha që edhe mund të prishet se bëhet një më i bukur dhe i mashtroi dhe gënjeu, po flas kurse për sot, po flas zoti... për korruptimin e njerëzve. I mori burra me namuz që ishin thënë po, do zvarritem këtu po e pra. Atëherë unë po them kaq. Pra, që ishte i veli... korruptuar Velia dhe korruptus doli që atëre. Po një, kjo i rriti votat. Votat në Tiranë i ka Partia Socialiste zoti Rama, nuk i ka zoti Veliaj. Zoti Veliaj për mua me këtë ngjarje që kanë ndodhur, është me paranë dorë i votave që i duhet Ramës. Sot është kosto. Unë mendoj që është kosto për PS-n dhe nuk i sjell vota PS-s, i heq vota PS-s sot. Sa shumë i heqë është tjetër, po është e pamundur që të mos ketë një qytetar Tiranës, sa cili dje ka votuar. Sa Çioqi Shukriu, sa Çioqi Shukriu në Dibër, sa Çioqi Gjicin Kukës, pra këta bie theror një i korruptuar dhe gjejnë të korruptuarin e radhës dhe nuk ndryshojnë gjë. Ose përsërisin të njëjtin të korruptuar. Sepse zgjedhjet kanë vdekur. Nuk matet kjo sa i ndershëm. Temën time të veruar ti. Tani jo, nuk do ta kemi. Temën që duat flasun, a janë apo janë a vjet apo zgjedhin pushtet? Jo, po nuk kemi më te. Me zgjedhje? Nuk kemi. Me mbylli. Po. Okej. Se do të kemi edhe një pjesë tjetër të shkurtër. Kryetari i SPAK-ut publikoi raportin për vitin 2023. Dhe do diçka do të themi për atë dhe diçka tjetër për një makinë që fluturoi në lumë dhe emigrantët e shkret që nisen në refugjatët... Pa, kështë teme preferuar e bushatë. Nisen për... Po do jemi të tre. Këtë i keme tani të të këtu. Jo, kjo e para është... Je... Për spakun... Për detaj, ekspert, për spakun fletë vazhdimi. Strategjit. Ola nuk do tjetë. Ola, faleminderit shumë. Faleminderit. Në të mirë. Publicitet rikëthejemi.